sonte në mbrëmjen e Repolitics do të trajtojmë aktualitetin politik në fakt dhe kam kënaqësinë të kem në pjesën e parë të emisionit ministrin e shtetit për emigracionin zotin Pandeli Majko. Mirëmbrëmje zoti Majko. Mirëmbrëma. Ministri i shtetit për diasporën. Për diasporën ndjes atëherë, por na kam mbetur nuk e di pse, sepse gjithmonë flasin për emigrantët. Diaspora me emigrantët ndoshta kanë ndonjë dallim apo ka shumë dallim. Kështu që emigracioni emigracioni është për njerëzit të cilët, siç thuhet në gjuhën rëndom, nuk kanë letrat në rregull. Kurse diaspora janë madje edhe kontributorë të mëdhenj dhe jo, sot që flasim mund të kemi mbi 2 milionë qytetarë me pasaportat bashkimit evropian. E filluan me valigje dhe me kalimet kufirit pa lishëm. 500.000 shqiptar janë të antar të 500.000 shtetas të Shqipëris, mbi 500.000 shtetas të Shqipëris, kanë pasaport europian. Ok. Faleminderit për sqarimin, por do doja ta nisim me atë që është në vëmendje të opinionit publik, reforma zgjedhore. Tani, ka një pyetje të rëndësishme që lidhet me atë se çfarë reforme do votoj Partia Socialiste. Do votoj reformën që bazohet tek marrëveshja e 5 qershorit apo reformën që bazohet tek ndryshimet kushtetuese të propozuara nga opozita në kuvend. Do funksionoj parimi që më mirë një marrëveshje e keqe sesa pa marrëveshje fare. Kështu që mendoj që parlamenti do të votojë sipas parimeve të marrëveshjes që është firmosur edhe me garancitë ndërkombëtarëve. Po, pra, në një farë mënyrë do t'i thuhet jo, le të themi ndryshime kushtetuese apo jo. Mendoj që në këtë fazë, pavarësisht dëshirës, për Partinë Socialiste, kjo është, do të ishte një rrugë me shumë utkryqe. Pse? Sepse nuk e do Partia Demokratike, sepse nuk e do faktori ndërkombëtar, apo çfarë? Jo, mendoj që fakti që ne kemi hedhur një firmë në një marrëveshje na bën të ndihemi të detyruar dhe mendoj që seriozitetin një force politike është kur hedh një firmë në një marrëveshje duhet ta zbatojë atë. Zoti Majko, atëherë pse u fut Partia Socialiste në një negociat me një palë tjetër atëherë? Sepse situata ishte e tillë. Dhe të mos harojmë që në marrëveshje është firma e gjithë palëve. Në diskutimin e marrëveshjes ka qenë jo vetëm prezente opozita që ishte jashtë parlamentit, por edhe opozita që ishte në parlament. Dhe kjo u konkludua me hedhjen e firmave në fund fare. Është folur që votimi i reformës zgjedhore do jetë në datën 23 korrik. Është konfirmuar? Besoj që kjo është gjëja e fundit që mund të diskutohet. Çështje teknike. Po shpresoj para mbylljes së këtij sesioni. Po ndërkohë ndryshimet kushtetuese do të hidhen në votim? Nuk besoj. Më thënë, nuk besoj që të ketë shumicën e nevojshme për të diskutuar këtë. Po u hapë kësi parë, mendoj se ndryshimi kushtetutës pastaj do të krijonte paralele me precedent të më parshëm. Ndryshimi kushtetutës e kërkon në djenin time krijimin e komisionit për ndryshimet e kushtetutës dhe pastaj vlerësimin e ndryshimeve të kushtetutës. Kushtetuta nuk mund ndryshohet si gjithë ligjet e tjerë, thjesht duke depozituar një shkresë me firma. Zoti Majko, megjithatë është folur që Partia Socialiste kishte një interes në këtë negociat me opozitën në kuvend, vetë kryeministri madje e ka thënë duke u shprehur se ne jemi parti e madhe, kemi interesat tona. Interesi kryesisht fokusohet tek çështja e koalicioneve. Pra, Partia Socialiste i leverdiste që të krijojë një ligj i ri elektoral që të pamundsonte koalicionet parazgjedhore. Ka qenë një interes i juaj së pari apo ka qenë një hamendsi mediatik? Po duket sikur po t'i kthej përgjigje kësaj që po më pyesni, ne sikur pohojmë një lloj dobësie, sikur na ka hyrë frika nga koalicionet. Nuk besoj se është kështu. Ndërkaq, interesi jon ka qenë sidomos i lidhur me interesin e publikut për listat e hapura. Sepse është një presion në rritje të publikut, jo vetëm brenda vendit, por edhe jashtë vendit nga diaspora, të cilët kërkojnë të votojnë në listat e partive për fajsuesit genuin të tyre. Dhe jo po qujmë kështu zgjedhjet thjesht kryetarit apo të një grupi njerëzish në parti. Konsiderojnë si të doni. Kjo në bënd të ndjeshëm dhe besoj që edhe deklarimi i kryeministit në parlament kishtë të bënd të me këtë ndjeshmëri. Por besoj që është e qartë që pala tjetër, që është partnerja jonë në marrëveshjen me disa firma, u shpreh qartë, nuk dëshiron ndryshimin e kushtetutës, nuk dëshiron listat të hapura. Kështu që kjo çështje konsiderohet e mbyllur për momentin. Pra, edhe ju keni hequr dorë edhe nga koalicionet, pra edhe nga listat e hapura? Mendoj që ne nuk mund të bëjmë më shumë se sa ajo që kemi firmosur në letër, për momentin. Zoti Majko, megjithatë, ka patur debate në Partinë Socialiste për këtë çështje, për reformën zgjedhore? Ka patur deputet që kanë kërkuar më shumë se sa marrëveshja e 5 qershorit?
besoj që debati më i rëndësishëm ka qenë ai i imi pa qenë kështu me zotin Gjiknuri për sa i përket çështjes drejtës votës për diasporën. Të tjerat pastaj kanë qenë të një natyre konfidenciale, po jo debate. Domethënë e o thashë pak më parë që ka një ndjeshmëri në Partinë Socialiste për çështjen e listave të hapura sepse qytetarët e kanë këtë ndjeshmëri. Nuk duan thjesht të votojnë për një listë dhe vetëm kaq, por duan të zgjedhin brenda kësaj liste. Dhe besoj që kjo është shumë demokratike. Në kushtetutë është shkruar të zgjedh, çdo qytetar ka të drejtë të zgjedhë dhe të zgjidhet. Besoj që është një çështje e hapur në kushtet e listave të mbyllura. Por siç u dha u diskutua në seancën e fundit parlamentit, për momentin kjo do të krijonte mbi ngarkesa në procesin e numërimit në një situatë shumë të tensionuar politike. Dhe kupalët besimin e kanë minimal me njëra tjetrën. Mos harojmë se komisione nuk do të jenë profesionale apo depolitizuara ashtu si kërkoi OSB-ja, po do jenë sërish të politizuara me dy palë që do shikojmë me nervozizëm nga njëra tjetra. Në qartë, pra në një farë mënyre ju po thoni që keni zgjedhur marrëveshjen me PS-n dhe LSI-n në një farë mënyrë. Për situatën politike që është Shqipëria, kjo marrëveshje ka rëndësi. Ka patur një lloj presioni edhe ndërkombëtar sepse Kryeministri Rama para pak ditësh mos gaboj dhe ose par dje foli për tre faktorë të rëndësishëm. Duhet të gjithë të heqim dorë nga pak, po duket sikur faktori tre tashmë fshihet komplet dhe dy faktorët tradicional janë sërish vendimtar në këtë marrëveshje. Ne kemi të jashtëzakonisht rëndësishme bashkëpunimin me faktorin ndërkombëtar. Jo thjesht se duhet të thënë kështu apo se ndjejmë kemi atë sindromin që kushdo që flet në gjuhën tuaj ne duhet t'i themi po. Po. Por sepse faktori ndërkombëtar, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, u morën një pozicion shumë të qartë pas braktisjes së parlamentit nga opozita. Dhe besoj që kjo e traumatizoi gjithë sistemin politik në Shqipëri, ndaj po e përsëris respektimi i marrëveshjes ka shumë rëndësi, pasi kjo do të nxjisë të gjitha palët të shkojmë në mënyrë të qetë në zgjedhje dhe të mos fillojmë me historitë e mënyrës se si filluan zgjedhjet lokale ku braktisën nga pala tjetër. Megjithatë, për tek vota e migrantëve mbetet sërish e paqartë nga marrëveshja e 5 qershorit se a do votojnë apo jo emigrantët. Pra duket sikur ja keni lënë dorë KQZ-s, po kaq e aftë mund të jetë një KQZ nesër qoftë edhe rinovuar sa të vendoste për këtë të drejtë kushtetuese? Ne jemi duke diskutuar në vazhdim këtë, por një gjë është e sigurt, në kodin e ri zgjedhor do të shkruhet qartazi për të drejtën e votës për shtetasit tanë jashtë vendit. Ç'do të thotë kjo? Në kodin e ri si do të shkruhet? Do të thotë që do të respektohet përfundimisht e drejta kushtetuese e shkruar në kushtetutë që nga 98. Që dhe kur do aplikohet, se çështja është kur do votojnë emigrantët? Në zgjedhjet që vijnë, ky është 2021-shit? Po. Po si, zoti Majko, në që mënyrë, me post, me zarf? Ne kemi quar propozimet tona, propozimi jonë edhe i grupit punës që është krijuar nga qeveria, po edhe i imi që në vitin 2018 ka qenë me post dhe këtë të bënte një, jo posta shqiptare, por të bënte një grup ndërkombëtar, do më thënë një biznes ndërkombëtar, po themë UPSI apo këdion, nuk më vinë emrat të tjerë, të cilët kanë eksperiencë në menaxhimin e situatave të tilla dhe kanë modele dhe nuk vinë në Shqipëri për të lënë emrin e tyre të baltoset nga interesat e politikës. Mendoj që kjo do të ishte një zgjidhje që do të qetësonte të dyja palët. Çështja tjetër pastaj çështja e regjistrimit, që është një proces që ka nisur që ngryhet herës, është një ligj i veçantë për këtë, po unë nuk shqetësohem shumë nga regjistrimi sepse në momentin që do të ndahet me shprehjen e vullnetit të çdo individi apo të çdo shtetasi jashtë vendit që dëshiron të votojë, në plotësimin e database-it që do të kërkohet në këtë rast, sipas udhëzimeve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, aty do të shënohet edhe adresa, sepse jemi edhe njerëz që ndrojmë adresat dhe normalisht kjo do të shënohet. Nuk shoh vështirësi të jashtëzakonshme teknike, siç përpiqen disa, se vërtet më ka bërë çudi që deri dje diskutoi a do jepet, kur do jepet, si do jepet e drejta e votës shtetasve tanë jashtë vendit, dhe tani që është bërë një marrëveshje midis palëve më në fund për këtë të drejtë, tani fillojnë edhe nxjerrin gjithmonë vogëlsira. Si do bëhet, pse do bëhet, pse mos manipulohet etj. Jo, nuk po them për këtë, po unë për shkak duhet qenë se ne do ta kemi sistemin të njëjtë me 12 rajone. Pyetja është vota e emigrantëve për kë rajon do vlej? Ideja do jetë për ajo që po diskutohet aktualisht është dhe që është rënë dakord midis palëve, është që të orientohen tek qarku më i madh, tek qarku i Tiranës. Që thotë do votat e tyre do kontribuojnë për këtë qark. Pra, do të numërojnë sipas këtij modeli.
Do të grupohen të gjitha në KQZ dhe kur të dalë rezultati i qarku Tiranës, rezultati i votave të shtetësve tani është vendit, do t'i bashkangjitet këtij qarku. Dhe do të ndryshojnë rezultatin në varësi të votave që do të vinë. Në rast se janë 34 mandate për shumë, për mua nuk ekziston sensi do ndryshoj rezultati se ne që në këtë moment i trajtojmë shtetet si tani është vendet sikur janë outsider, sikur janë një mish i huaj që tani po na hyn këtu dhe janë vota në fund. Nuk po them po do na ndryshojë në një balanc të çuditshme të artë që ne do të ndjehemi të shqetësuar. Ata janë shtetas, ata dhe sikur ta përmbysin kupën i themi ne, ata janë shtetas të tyre. Majko, nuk është sepse ne dim që në sistemin aktual pothuajse edhe qarqet janë pak a shumë përcaktuar rezultate dhe 3-4 qarqe bëjnë diferencën. Një mes tyre është dhe Tirana, prandaj po pyes. Shikoni, situata e votuesve në Shqipëri ka ardhur në një moment të tillë dhe marrëdhënia e tyre me partitë politike është duke u zhvilluar në mënyrë të tillë që është herët të thuhet që ky qark është i majtë përfundimisht dhe ky qark është i djathtë përfundimisht. Pavarësisht nga kjo, e ka pranuar Partia Demokratike këtë ide tuaj për qarkun e Tiranës që votat e emigrantëve të shkojnë qarkun e Tiranës? Në diënin tim, po. Që nuk ka problem, besoj. Po, sepse gjithçka është shkruar në marrëveshje dhe drafti që është depozituar aktualisht në Kuvendin e Shqipërisë, nëse do të kishte kontestime të kësaj natyre, nuk do kalonte pa bërë. Ndërkohë, për sa i përket pjesës tjetër të infrastrukturës zgjedhore, nuk ka mbetur asnjë mosmarrëveshje me SPAL-ve, zoti Majko? Deri tani jo. Të paktën ndjenin time, sepse siç fillosh dhe për pyetjen që më bët më parë, nëse do të kishte mosmarrëveshje, këto do të ishin shfaqur me mortajat që hidhen normalisht nga konferencat e shtypit të ditës. Do të flasim pak edhe për le të themi koalicionin, sepse duket që tashmë ju do të garoni të vetëm përballë një vagoni të madh partish që do drejtohet nga Partia Demokratike, por nuk ndjeni pak keq që në një farë mënyrë atë pjesë të parlamentit që e mbajtin këmbë këtë parlament dhe e keni vlerësuar her pas here që kur PD dhe LSI lanë mandatet, tani duket sikur po e linin balt ose po e anashkaloni? Unë ju thash që në marrëveshjen që është firmosur nga palët, aty ka firmën edhe përfaqësuesja e kësaj opozite. Me keqardhje, por ata kanë firmosur. Dhe tani sigurisht duke patur ndjeshmëri maksimale ka shi propozimeve të tyre, mendoj të jemi sinqert, jam dhe unë dakord, por mendoj që marrëveshja ka më shumë rëndësi se sa për momentin gjetja një zgjidhje në këtë situatë. Ne jemi në një situatë post-traumatike ku opozita është larguar nga parlamenti dhe duhet të merremi me të tërën, jo vetëm thjesht me një pjesë. Kështu që mendoj që cili do të ishte në vendin tonë do të bënte pikërisht atë që jemi duke bërë. Ndërkohë dje shprehur kancelarja Merkel edhe për mundësinë që Shqipëria këtë vit të hap negociatë ose të zhvillohet atë që quhet konferenca e parë. Kjo reformë që do të votohet në mos 23 në 30 korrik se dy janë të njëjtët e fundit e garanton këtë hapjen ose këtë konferencë të parë zonë Majko, është e mjaftueshme kjo reformë? Procesi i integrimit evropian është një roadmap. Nuk është me një stacion, kështu që besoj që por pa diskutim, kjo që po diskutojmë për votimin me konsensus të marrëveshjes është një kërkesë të cilën ata e kanë shtruar. Edhe e kanë shprehur publikisht. Nga ndonjëherë thuajse çdo ditë mund të dëgjosh përfaqësues të strukturave evropiane apo të shteteve politikëbërës të Bashkimit Evropian, të cilët të shprehen qartë për këtë çështje. Ndërkohë që ka një klim të qetë politike, siç ju thatë me të drejtë, duket sikur ka patur edhe një spekulim për zgjedhje në tetor, zgjedhje lokale, qoftë të plota, qoftë edhe të pjedhshme. Ka ndonjë të vërtetë në këtë spekulim, zoti Majko? Dhe në rast se do kishim zgjedhje lokale të pjedhshme, siç media ka folur se Rama është shprehur për katër bashkitë që nuk kanë kryetar bashkie, kur mund të mbahen ato zgjedhje? Ne nuk mund të ecim me hipoteza. Zgjedhjet pjedhshme në bazë ligjit mund të bëhen vetëm aty ku nuk ka kryetar bashkie. Po, janë katër bashki pa kryetar bashkie. Besoj që opozita ka durimin dhe nxitjen e vet për të pritur krimin e gjykatës kushtetuese ku ka aplikuar një ankesë për zgjedhjet lokale. Në qoftë se ka një institucion që mund të kthejë mbrapsht atë që ka ndodhur, është vetëm gjykata kushtetuese. Qoftë për të gjithë rezultatin në 30 qershor, po thoni. Kur do të ngrihet kjo gjykatë kushtetuese? Në bazë të ligjit dhe të kushtetutës. Kur do të ngrihet kjo gjykatë kushtetuese, zotë Majko? Besoj që është numërim mbrapsht.
që do thot para në këtë verë, apo... A për këtë nuk mundem të them një përgjigje shumë të qartë, sepse me ndryshimet kushtetuese që kemi bërë në funksion të reformës drejtësisë, parlamenti dhe politika ka marrë një distancë caktuar nga krijimi institucioneve të drejtësisë. Edhe këtu përfshihet edhe qytetarët kushtetuese. Po, por ka patur një intensifikim të takimeve mes aktorëve, presidentit, parlamentit, ambasadës amerikane për këtë, për tre nominime që janë dy i përkasin presidentit dhe një i përket parlamentit. Ka një tensionim, edhe besoj që këtë tensionimi është i natyrshëm sepse tek vendimet e gjykatës kushtetuese, të ardhshme që do krijohet, sigurisht diskutohen goxha interesa politike. Duhet të rikthyer edhe njëherë votës që do të bëhet në parlament, ju po ju shoh që jeni të sigurt për atë që do votohet, por Partia Socialiste sipas kryeministit nuk i kishte votat. Sot kanë dalë në fakt 6 deputet që kanë thënë do të votojnë marrëveshjen e 5 qershorit. Ju vë pak në siklet kjo se mund të akuzoheni për trafikim votash? Ne nuk bëjmë trafikim votash. Ne thjesht po deklarojmë faktin që do respektojmë marrëveshjen. Po si mund bëni marrëveshje me një pal kur votat i ka një pal tjetër? Se kjo është dhe çudia e madhe e politikës shqiptare. Ma vjen keq. Marrëveshja është publikuar dhe është vlerësuar nga gjithë strukturat ndërkombëtare, të cilat me të cilat ne bashkëpunojmë qoftë procesin e integrimit, qoftë në marrëdhënien strategjike që kemi me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo nuk është për të thënë që meqenëse na lavdëruan këta ne kemi të drejtë, por mendoj se kështu duhet të funksionojë politika. Kemi firmosur një marrëveshje, do të qëndrojmë asaj deri në fund. Ky është mendimi i gjithë grupit parlamentar socialist? Po e filloj duke thënë që ky është mendimi im. Zoti Majko, flasim pak për atë çfarë po ndodh në Partinë Socialiste. Partia Socialiste ka qenë gjithnjë, le të themi, gjithnjë me flukse, me qendrime të ndryshme, sidomos kur vjen puna për zgjedhjet që kemi shumë afër. Çfarë po ndodh aktualisht në Partinë Socialiste? Po qeverisë. Si po qeverisë? Po qeverisë. Do më thënë, ka një rutinë të brëndshme, cila... Po qeverisë mira, po qeverisë skeqë? Kërkesën kryesore ka qeverisë janë. Nuk besoj se prisni nga unë që t'ju them po qeverisë keq. Do ishte qesharak. Jo, absolutisht, sigurisht se ju jeni edhe në konflikt interesi, por pyetja është, zoti Majko, se ju jeni në fakt keni një rastësi të çuditshme, për herë të dytë po tentoni për një mandat të tretë qeverisës. E keni tentuar në 2005 si pjesë e Partisë Socialiste. Në fakt është era e parë që jo. Ne diskutojmë me për të fituar një mandat të tretë, sepse në Shqipëri... Në 2005 nuk ishin në mënd, nërmënd, zoti Majko, të veri mandat të tretë? Po thuaj se e kapëm, por ne humbëm në raundin e dytë. Pra, në raundin e parë ne ishim, edhe matematikisht, ishim shumë për para palës kundërshtare, por ndodhi ajo që ndodhi. Kurse për sot që flasim, ne nuk vuajmë ndonjë një lloj përçarje, nuk kemi ndonjë histori të rëndësishme të brendshme siç kemi pasur me LSI-n në vitin 2005, si krijoi një lloj buxha ambiguitet në xhirin e PS-s dhe të elektoratit të saj. Kurse historinë e përçarjes besoj që nuk kemi duke vuajtur ne aktualisht. Ju pothuajse gjysmën e intervistës e kaluat të deri tanishme, e kaluat duke më nxitur se kush do të pozicioni jon karshi dy opozitave, njëra që flet në parlament dhe ka matematikën atje, dhe tjetra që është jashtë parlamentit me dëshirën e saj. Megjithatë, Partia Demokratike ka një koalicion më të madh, duke qenë se tashmë do gëzojë dhe drejtën koalicionit që në një farë mënyrë u përpoqet t'ia hiqnit, nuk e di, u përpoqet ju apo përpoqet opozita në parlament, por ju penalizon ky fakt, zoti Majko? Besoj që te kutia votimit nuk do numërohen siglat e partive, por votat e qytetarëve. Po çfarë ka bërë Partia Socialiste për të merituar një mandat të tretë? Këtë do ta vendosin qytetarët. Sigurisht, ne të qeverisë na takon të themi që kemi bërë më shumë se sa do të donim. Kur mora rastin e... Ta vazhdoj. Ju kur mora rastin e 5-vjeçarit parë, me këtë të dytin pikrisht për t'ju vënë në... Po më lërë më të mërë. Pa tjetër, pa tjetër. Ne do të donim të bënim shumë të tepër. Por sidomos viti i fundit, duhet të themi që na ka raskapitur. Na ka raskapitur dhe unë kur dëgjoj ankesat natyrave ndryshme, sepse zona ime elektorale nuk është largë që këtu është njësia 5 dhe njësia 13. Po. Besoj që kur diskutoj me qytetarët, ja u shpreh hapur atë që mendoj edhe po e them në dëftore, pra siç flas me ta. Nuk besoj se ka pasur një qeveri
tjetër në këto 30 vjet që brenda një viti tjetë goditur nga 3 metra vendi dhe pastaj pas këtyre si për ta vazhduar këtë histori ndodhi emergjenca kombëtare edhe globale me virusin e me koronavirusin. Kështu që mendoj që kjo është një histori që ka goditur rënd, jo vetëm thjesht themelin e stabilitetit social, por edhe një perceptim caktuar, ka shi qeveris. Kështu që besoj do të ishte e tepërt që unë tani të thosha që këtu ne jemi duke bërë të pamundurën, të jashtëzakonshme në tjerë e tjerë, sepse ka qytetarë që unë jam i vetëdijshëm që janë pak kënaqur. Do ndikojnë këto kriza që nuk ishin dorën tuaj në votën nesër? Si e gjykoni? Besoj që ky është një reflektim i cili do të varet nga mënyra se si ne do ja shpjegojmë qytetarit. Dhe qytetarët, unë jam i bindur që kanë reflektim qartë të ndajnë atë që është vështirësi objektive që ka ardhur nga gjëra që nuk varen nga qeverisja dhe të ndajnë atë që do e vlerësojnë si efikasitet ose jo të qeverisjes së të majtë. Por besoj ndërkaq do të shohin edhe siglat e palës tjetër, e cila përveç siglave kanë përshtypjen se nuk do ofrojnë ndonjë gjë të jashtëzakonshme. Megjithatë, shpeshherë LSI ka qenë përcaktuese në fitoren tuaj në 2013-ën dhe në mandatin e dytë të Partisë Demokratike. I tremeni këtë koalicioni PD-LSI? Mendoj që LSI-ja është mjaftueshëm bashkëpunuese me të djathtën dhe do ketë goxha vështirësi për mbledhjen e votave të smajtës që ajo është dedikuar. Megjithatë, kjo është një çështje për të parë në fushatën zgjedhore që do të vijë. Keni nisur fushatën, sepse kam vërej që kryeministri ju mblodhi dhe kryetarët e bashkive, si do jetë e fokusuar kjo fushatë? Ne si regullë e mbajmë një temp, pa që më shumë fushatë gjatë gjithë 4 vjeqarit. Për ishtë vërtetës, kjo është mënyra të prodhuarit politikë në Partinë Socialiste. Në fakt, zoti Majko, mua si qytetar, po dhe si gazetar, më bëri pak përshtypje në fakt që kryeministri mbledh kryetarët e bashkive dhe diskuton për problemet a thua si kur ishin kryetarët e Partisë Socialiste. Unë e kuptoj që ata janë të gjithë kandidatë PS-s, po kur je kryetar bashkie, i një qyteti, je qytetar i pari të gjithë qytetarëve. Këto metoda shqiptarë që le të themi, dhe largë një frymë europiane, për sa kohë do të vazhdojnë, zoti Majko? Këto nuk janë metoda shqiptarëqe, këto janë produkte shqiptarëqe, sepse sot ne kemi të gjithë pushtetin lokal në duart e Partisë Socialiste. Po jo, kjo jo për fajnë tonë. Kjo është si rezultat se pala tjetër braktisi fushën e betejës dhe për këtë besoj që nuk mund në shpallë një fajtorë. Ja, absolutisht. Se kemi thënë e sërëthënë, por... Takimet e kryetarit partisë dhe kryeministrit me kryetarit e bashkive, normalisht kthehet edhe një takim politik partijak. Po të tjenë për çështje vendore, po, për çështje partije, pastaj del... Ju siguroj që shpesh rama në bisedat edhe me ministrat, është më shumë nga ndonjëherë kryetar bashkie se sa kryeministër. Është një cilësi cili unë mendoj që ai bën mirë që e përdor sepse shpesh problematikat me komunitetet janë gjëja më e rëndësishme për qeverisin. Zoti Majko, në fakt doja meqense po flasim për qeverinë dhe kam një pyetje që besoj ju do më jepni një përgjigje, a duhen ndryshimet qeveria apo jo, po më lejoni që të ndjekim pak minuta, është një analizë që gazetari Carlo Bolino ka bërë për qeverinë Rama ku përfshihet në një farë mënyrë edhe puna juaj kur ai flet për nevojën e ndryshimit të atyre ministrave teknik që ndoshta nuk janë shumë të aftë në kohë fushatash. Ndërkohë që ministrat politik, si qeni dhe ju, është krejtë e kundërta. Por leta ndjekim këtë analizë më pas, do dojë edhe një këndvështrimin tuaj nëse do ketë apo jo ndryshime në qeveri. Nëse ka gati regjia? Gazetari Carlo Bolino i bën një analizë qeverisë aktuale me titull Rama duhet të vendosë në zgjedhje me të parë klase apo me ministra që sjellin vota. Sipas Bolinos, me krijimin e këtij ekzekutivi, të përbër nga shumë ministra teknik, Edi Rama ka humbur kolonel në fushë që garantonin kontaktet me bazën socialiste, sidomos në Porrethe, aty ku marrëdhëniet personale përkthehen në konsensus dhe vota. Ndryshe nga zgjedhjet e vitit 2017, shumë nga ministrat aktual janë të panjohur për zgjedhësit socialist dhe në këtë mënyrë kontributi i tyre në zgjedhjet e ardhshme do të jetë praktikisht inekzistent. Ja përse një nga strategjitë që Rama do duhet të ndiqte në prag të 2021-shit është një ndryshim radikal i qeverisë edhe për t'i dhënë energji dhe vitalitet një ekzekutivi që deri tani ka luajtur mbi të gjitha në mbrojtje, thekson Bolino. Por kush janë ministrat në rrezik dhe cilët jo? Besa Shahini. Zgjedhja për të emëruar një ministre të re nga Kosova nuk dha rezultatet e shpresuara, edhe pse teknikisht e përgatitur, Besa Shahini nuk ka qenë në gjendje të fitojë deri më tani as zemrat e studentëve, as zemrat e mësuesve. Duket një mësuese e përgatitur,
por pa emocione, pastaj nga këndvështrimi zgjedhor është totalisht e padobishme. Vota si ministre 5, dobishmëria për fushatën 0. Gent Cakaj, edhe për aspirantin ministër të jashtëm, vlen i njëjti gjykim si për ministren e arsimit. Vota si ministër 3, dobishmëria për fushatën zgjedhore 0. Ogerta Manastiliu, edhe ministre e shëndetit duket politikisht e dobët dhe jo vetëm për administrimin skandaloz pas emergjencës Covid me virusin që tashmë është jashtë kontroli, ndërsa në shumë vende të tjera betejë është fituar. Ogerta Manastiliu është pak i pëlqyer, jo vetëm mes mjekëve, infermierëve dhe pacientëve, por edhe në elektorat. Vota si ministre 5, dobishmëria për fushatën 4. Olta Gjaçka, ministri e mbrojtjes, tregoi në zgjedhjet e 2017-s se kishte kontakte me bazën duke marrë për zonën në qarkun e Tiranës rezultatin më të mirë të Partisë Socialiste. Kjo duket garancia më e mirë e saj për të qëndruar në qeveri, duke dhënë kontribut të fort edhe për fushatën. Vota si ministre 7, dobishmëria për zgjedhjen 8. Sandër Leshaj, një ministër teknik, madje general, që kryeministri e dëshiroi fort në qeveri, duke pranuar për të edhe një konflikt me presidentin e Republikës. Problemi i parë për Leshajn është se të ullheqë që ministri të brendshme plot me polizë dhe fantazmat të së shkuarës është shumë më e vështirë se sa të fitojë një luftë me tanke. Problemi i dytë është se nuk ka kontakte me bazën dhe kështu është i padobishëm për fushatën zgjedhore. Vota si ministër 6+, dobishmëria për fushatën pa vota. Anila Denaj, ministre teknike dhe profesionalisht kompetente, edhe pse makina burokratike e ministrisë gjigande që drejton, shpesh fiton mbi vendosmërinë e saj. Do të ishte gjithsesi e parekomanduar të ndryshojë ministra e financave në këtë fazë të rënd financiare. Vota si ministre 7, dobishmëria për fushatën 5. Pandeli Majko, historia e tij brenda Partisë Socialiste e bën një ministër totalisht politik. Edhe pse është par pak duke punuar, perspektiva një vote shtrir edhe emigrantëve e bën një kartë të çmuar në strategjinë e fushatës zgjedhore. Vota si ministër 6, dobishmëria për fushatën 8. Erion Braçe, një politikan autentik race, i paprekshëm në të gjithë këndvështrimet, edhe nëse në pozicionin e zëvendës kryeministrit ka pasur më shumë hapësirë të bëjë opozitarin e brendshëm se sa ministrin. Vota si ministër 6+, dobishmëria për fushatën zgjedhore 10. Belinda Balluku, ministre e transporteve, ka energji me shumicë për fushatën zgjedhore, edhe pse nuk është politikane partije, ka treguar se di të përshtatet mirë në funksionin e vështirë të qeverisë dhe kështu mund të jetë shumë e dobishme edhe në fushatë zgjedhore. Vota si ministre 7, dobishmëria për fushatën 7. Etilda Gjonaj, ministre e drejtësisë, është pak e dukshme brenda qeverisë, pavarësisht dikasterit të rëndësishëm që drejton. Imagjinoni se si do të ishte në fushatën zgjedhore. Vota si ministre 5, dobishmëria për fushatën zgjedhore 3. Elva Margariti, një tjetër e para e klasës, qytetare dhe e kulturuar, por që gjithsesi nuk ka marrë notën mjaftueshëm as si ministër. Për fushatën zgjedhore duhet tjetër energji. Vota si ministre 5+, dobishmëria për fushatën 3. Eduard Shalci, mund të konsiderohet si rilindas tipik, por i vështirë të gjykohet si ministër fal vizibilitetit të pakët. Me të ngjarë, mund të jetë më i dobishëm në fushatën zgjedhore se sa në qeveri. Vota si ministër 5, dobishmëria për fushatën 6. Elisa Spiropali, një tjetër ministër dhe politikanë rilindase 100%, kështu burimi nevojshëm për fushatën zgjedhore. Vota si ministre 6-, dobishmëria për fushatën 7. Arben Ahmetaj, është e vështirë të gjykohet kontributi i tij si ministër për ndërtimin, funksionet e të cilit nuk janë shumë të qarta, ndërsa kontributi në fushatën e fundit zgjedhore të 2017-s ishin në qendër të një analize të gjatë, pasi zona e tij në kufi me Durrësin ishte e vetmja ku Partia Socialiste humbi vota, e vetmja njoll blu në një det me vota mavi. Vota si ministër 4, dobishmëria për fushatën zgjedhore 3. Blendi Klosi, edhe për Klosin vlen për kufizimi i ministrit politik dhe me eksperiencë të gjatë në shumë zgjedhje. Covid-19 nuk po e ndihmon në misionin e tij primar të promovimit të turizmit dhe administrimi i plazheve që i është besuar në këtë fillim sezoni duket skandaloz. Vota si ministër 5, dobishmëria për fushatën 7+. Kjo pra ishte një analizë e gazetarit Carlo Bolino. Nuk e di nëse ke një koment zoti Majko, dhe më pas do doja të fokusoheshim shumë tek ajo nëse do ketë apo ndryshime në qeveri në shtator. A keni gjetur personin e gabuar për të bërë pyetje të tilla? Ata janë kolegët antarët e qeverisë, janë gjithë kolegët e mi. Do të ishte jo serioze, e pa bënd që unë të shprehesha për
ta qëmë kështu mangësit e punës tyre. Unë që i kam parë nga afër, një pjesë e tyre është, si që ta pak më parë, duke luajtur fort. Por, në base, Bolinos mund t'jepet të drejta vetëm në një çështje. Në faktin që ai e vlerëson punën e një qeverie vetëm për atë që shikohet. Por unë ju siguroj që ka shumë punë të cilat nuk shikohen dhe do të doja që vlerësimi të ishte edhe për ato që nuk shikohen për kolektemi. Padyshim, megjithatë zoti Majko, ideja e analizës është që ministrat që i nevojiten Partisë Socialiste në moment fushatë duhet të jenë kryesisht ministra të fortë politik, më shumë se sa teknik që nuk kanë mbështetje në bazë dhe me drejtë po të shkosh, po bëjmë një batut në zonën e parë operative dhe të të flasësh për ministrin Shahini, kam përshtypjen zonën e parë operative, për gjithë ata që na ndjekin, nuk e një fare se kush është ministri Shahini. Kështu që në këtë, të po e bëj unë, jo analiza, në këtë drejtim, a do ketë një lloj taktike në funksion të zgjedhjeve të 2021-shit? Në politikë të gjitha fillojmë si ministra teknik, më thonjë zë. Dhe besoj që ky është perceptimi fillestar që ka cili do për atë që fillon politikën, apo të merret në politikë. Por pastaj kalimin e kohës... Ja, ju keni qenë i mirë fill të politikë gjithmonë, zoti Majko. Me kalimin e kohës, gjërat ndryshojnë. Kështu që po e mbyll këtu. I qëndroj asaj që thash pak më parë. Jo, thjesht vetëm për... Jo, nuk po gjykimin e ministrave, po themi, a ka nevoj qeveria të ketë ndryshime, pa vërsi se unë e di që përgjigja që kjo i përket kryeministrit... Përgjigja ime është mbyllur me atë që sa po thash. Pra ju nuk shikoni që do ketë ndryshime në funksion të zgjedhjeve gjithnjë, po them. Denis është mungesë lojaliteti dhe nuk e di çfarë fjalë tjetër duhet të them që unë shprehem për kolektin. Mirë, publicitet dhe më pas do të rikthehemi për të vijuar sërish intervistën me ish-kryeministrin Pandeni Majko, po aktualisht ministrin e shtetit për çështjet e diasporës. Pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim të Drejt për Drejt me zotin Pandeni Majko. Zoti Majko, do doja të mbeteshim pak tek mënyra se si ju do të përgatisni kandidatin, po marrë spundu nga ai proces që po bën Partia Demokratike. Të paktën në Duke ka deklaruar që është një proces i hapur ku le të themi antarësia do të vendosë për kandidatë për deputet. Duke qenë se tashmë do kemi sërish sistemin me listat mbyllura dhe ku roli i kryetarit do të jetë vendimtar. Çfarë procesi do të ketë në Partinë Socialiste për përzgjedhjen e kandidaturave? Nuk besoj se është koha për të hyrë në detajet tilla. Besoj që ka akoma kohë për të Për diskutuar. Rastë zgjedhjen janë në prill, bie që... Si regull, ne mbledhim asamblen kombëtare. Dhe miratojmë një udhëzim të veçantë me rregullat të shkruajtura detajuara. Kjo s'ka ndodhur akoma. Kështu që tani është ndonjë gjë jashtëzakonshme nuk do ndodhi, por për momentin PS-ja nuk ka krizë përfaqësimi dhe është aktualisht duke punuar fort në sipas territorit që mbulon çdo deputet dhe çdo strukturë partiake në një situatë që unë do e quaja para elektorale, pra të një fushatë para elektorale. Ka një lloj, për ta quaj kështu, tensioni, por tensioni është i nevojshëm edhe në këtë moment, pavarësisht se distanca kohore është deri diku e largët, se mund ta quajmë kështu. Në fakt është një pyetje që tani nuk ka shumë sens, megjithatë meqense i është bërë palës tjetër, i është bërë LSI-s, më lironi dhe mua që t'ua bëj juve si përfaqësues i PS-s. Në rast se ju nuk do të arrini dot 70 mandate, por do kishit nevojë për mandate të një partie të tretë që mund të ishte LSI-a. Do të ishit a mund të mendoheni sërish një koalicion mes jush dhe LSI-s pas zgjedhjeve? Ne nuk dojem në zgjedhje për 70. Por sigurisht çdo opsion do të jetë i hapur për koalicion. Edhe me LSI-n. Besoj që kjo do të jetë pjesë e diskutimeve po zgjedhore, nëse do jemi në kushtet që thatë ju. Por në çdo rast do të mbetem fjalës parë që ne nuk hym në zgjedhje për 70 vende, hym në zgjedhje për cituar. Nga pikpamja strukturore besoj që jemi në kushtet që si ka pasur asnjë parti politike në Shqipëri. Do të thotë zotrojmë një shumicë të qartë në parlament, po këtë e kanë pasur të tjerë, por kemi një pushtet lokal
të zakonshëm. Totalisht në duart e Partisë Socialiste, po duhet ta them edhe një herë fjalin jo për fajin ton. Jam dakord, po kjo kushtet, do të thotë që ju jep më shumë vota kjo realitet? Absolutisht. Domethënë na garanton një dysheme, një dysheme goxha të stabilizuar. Pastaj mbi dyshemen, që është shumë e nevojshme ta them, mbi dysh çfarë do vi mbi dyshemen, ajo do të përcaktoj rezultatin fundor të zgjedhjeve dhe atë se çfarë ne do të arrim pas zgjedhjeve. Mendoj që ka shumë rëndësi, po i rikthehem, ne dyshemen e kemi goxha të konsoliduar. Pra, synimi është 70 mandate, por një pyetje kam... Nuk thash që kemi synim 70 mandate, nuk do hym për të marrë 70 mandate, do hym për të marrë më shumë se sa 70 mandate. Po, kur themi 70 mandate, shumicën që jep parlamenti, por në rast se, sepse çështja e koalicionit është dominues në raport me partinë, ju do hyni si koalicion apo si parti në zgjedhjet? Ne nuk hyjmë në një neuroz në këto zgjedhje. Besoj që dobësinë ndjen tek ai që flet nga mjeshtri deri në darkë për koalicion. Po, por në rast se koalicioni kundërshtar ka më shumë mandate se ju si nesër, atëherë i takon koalicionit kundërshtar të ju thash pak të mandatoj kryeministin. Në kutinë e votimit, në ditën e numërimit të fletëve të votimit, nuk do të numërojnë siglat e partive, do numërojnë votat e qytetarëve. Kur folet për koalicion, sepse më intrigoi përgjigjja zoti Majko, a kishit parasysh edhe një koalicion të madh me PD në rast se dy partitë më dha nuk marrin 70 mandate? Pse duhet fantazojmë? Pse këtë fantazi e ka kthyer në realitet prej vitesh Gjermania për shkak? Nuk besoj se është vendi koha dhe arsyet për këtë lloj fantazie. Zoti Majko, ka rikthim të figurave të vjetra në Partinë Socialiste që do të mund të përdoren në fushat siç po bën Partia Demokratike ose të paktën siç ka lançuar Partia Demokratike? Po kjo i përket një analize tuaj, padyshim. I përket një arsyetimi që ekziston për Partinë Demokratike. Dhe besoj që largimi i figurave të konsoliduara të saj nga gjiri i kësaj partie ose ta quajmë kështu distancimi u kthye në një krizë të pohuar. Se ndryshe pse duhet të insistonin me kaq forcë për kthimin e disa autoriteteve publik dhe politik të Partisë Demokratike. Kurse kur më pyetët për Partinë Socialiste, ju thash që ajo që vëzhgoi unë është që ne nuk kemi krizë përfaqësimi, ne mund të diskutojmë thirrjen e figurave autoritare që ekzistojnë brenda PS-s për të forcuar ta quajmë kështu paraqitjen ton për ballë votuesve. Po keni parasysh që votuesit nuk janë një ushtri që të rigatitu, secili kërkon pjesën e vet të përfaqësimit në atë që ti do t'i ofrosh. Aq më tepër që për momentin, edhe për shkak të marrëveshjes, edhe për shkak të refuzimit të Partisë Demokratike, ne do të shkojmë në zgjedhje, gjasat janë që do shkojmë me të njëjtën status quo, pra me listat mbyllura. Me listat mbyllura, por në fakt kur ju pyeta për figura të vjetra, kam lexuar në media një, ndoshta ishte spekulim që mund kemi një rikthim të Fatos Nanos si kandidat për deputet. Është diçka konkrete apo është? Kam vetëm një fal. Rezerv, nuk i quaj figura të vjetra, i quaj politikan të vjetër dhe ku tek un politikan i vjetër është politikani me eksperiencë. Nuk kam dëgjuar për këtë që sapo më pyetët për Fatosin, por mendoj që këto... Po s'dëgjuat ju brenda partisë, kush do të dëgjoj? Do të thotë që s'ka një lajm në këtë drejtim. Nuk kam dëgjuar. Të jetë një diskutim i natyrës tjetër. Zoti Majko, në fakt, sot për ta bërë pak bisedën dhe më të këndshme, po kujtoja një vit largët dhe ju krahas të qenurit kryeministri i Kosovës, mbani mend edhe për një precedent fatlum, po precedent i zhdukur, sepse në vitin 99 është e vetmja garë reale për kryetar partije në 30 vite në Shqipëri, ajo që keni bërë ju dhe zoti Nano. Dhe në fakt, dhe pas asaj nuk kemi parë në asë një parti, kudo që të hedhësh sytë si në PS, si në PD, këto tirat po s'po logarisin, nuk ka patur më gara për kryetar partije. Që të thot ka pas një le them një rënje të nivelit të demokratik. Pse ndodhë kjo ndërkohë që duhet ishte e kundërta? Duket sikur sa më shumë largohemi nga viti 90, sikur më pak është kjo frymë demokratike në partitë tona.
besoj që kjo është kjo gara që më kujtuat ju është. Jeni dakord me është, me mua që është gara e vetme e veçantë si gara. Jo, jo, po e veçantë është edhe gjë, po është e vetme gara reale për kryetar partie në Shqipëri. Po nuk është faj kësaj gare atëre që ka mbetur e veçantë. Jo, është është në meritën tuaj, prandaj më kujtua sot dhe thash ja, ja, për tek kësaj gare unë nuk njoh asnjë garë tjetër. Do t'ju korrigjoja, është edhe në meritën e Partisë Socialiste, edhe në meritën e mënyrës se si ne menaxhuam situatën më pas duke bashkëtuar pavarësisht historive të ndryshme të kundërta që mund të kishim për opinione. Jo, padyshim, jo. Zoti Majku, e di çfarë më revolton në këtë vend që po heqim dorë nga gara në çdo aspekt të jetës. Nuk ka garë në sport, nuk ka garë në arsim. Imagjinoni edhe gara për rektor në Universitetin e Tiranës është një pazar politik ka vite që është, pra nuk kemi një sektor që të ketë garë. Më vjen keq, nuk e di nëse ju vjen keq edhe ju apo jo. Ndoshta gara e vetme ka mbetur gara zgjedhore, po edhe ajo PD-ja nuk na krijoi mundësi në 30 qershor, kështu që nuk e di. Mbase vjen edhe për arsye të skundërtës, që nuk i besojmë shumë garës. Po gara është themeli i demokracisë. Kemi goxha njerëz se cilët nuk duan të rrezikojnë. Edhe besoj që kjo është edhe një arsye e mungesës garës. Edhe këtë duhet ta shikojmë edhe nga këndvështrimi i dobësisë, jo vetëm nga thjesht pse nuk ndodh. Por mendoj që gjykimi juaj ka pjesën e vet të vërtet. Unë me po nuk jam dakord për shembull për sportin. Sporti ngado që ta marrësh mbetet një histori gare. Edhe kur ka akuza për manipulim, është shumë e dallueshme manipulimi. Megjithatë, në raport me atë çfarë ndodh në Partinë Socialiste, unë jam dakord që shpeshherë kjo parti shfaq elementet e saj zërat të ndryshëm, nuk po them kundër, por vazhdon të jetë sot prej vitesh një parti dominuar nga Edi Rama. Duket sikur pothuajse të gjitha zërat ne duhet harojmë që Edi Rama ka qenë Sergiu më i madh dikur. Në kuptimin në thonjëza. Pra, që krijon të goxha debat brenda PS-s dhe ja, i erdhi Rama, u bë kryetari i PS-s. Dhe tani nuk ka më debate, kjo është tema. Jo, nuk është, PS-ja është po ajo. Mbase ka një mënyrë të ndryshme të artikulimit, por ka pas goxha debate të forta në radhët e PS-s. Ka pasur një debat për çështjen e kandidimit të Ramës, pastaj ka pas deri te krijimin e partisë me kolegun Blushi e kështu me radhë. Jo, po them vitet e fundit. Në këtë le të themi. Për vitet e fundit po flas dom. Zoti Majko, megjithatë përsa i përket më kujtohet një intervistë që ju keni thënë më bëri përshtypje se thatë un jam më i afërt me Erjon Velien se sa me Raman ose kam më mik. Ishte ndoshta ishte batut apo jo? Nuk e kuptova, ishte vërtet batut sepse batut. Jo vetëm eksperjenca politike, po shumë gjëra ju lidhen më shumë me Ramën se sa me Velien. Batut. Batut, nuk ishte ndonjë diçka. Marrëdhënien me të dy e kam njerëzore dhe edhe shoqërore në brenda radhëve të PS-s. Megjithatë do pyetje nuk ua bëra jo pa qëllim, sepse pyetja është a është Erjon Veliaj pasardhësi Edi Ramës? Jo, më kishin hyrë për nervat për prishjen e teatrit edhe kaq. Jo, pyetja për te i kësaj, se nuk dua të ju pyes për teatrin se e keni zauruar përgjigjen, por a është Erjon Veliaj pasardhësi Edi Ramës apo jo? Në vendimin tuaj. E lëm këtë lloj diskutimi. T'ia lëm kohës. Besoj që jo vetëm i takon kohës, po i takon si përgjigje Partisë Socialiste. Po të hapësh lloj diskutimi tani, do të thotë që ne kot të bëjmë fushatë se do t'i humbasim zgjedhjet në një kohë që ne mendjen e kemi për një arsye tim tjetër. Shumë zoti Majko dhe ju jeni politikanë i vjetër, mendojnë që në Shqipëri nuk do ketë një parti që do gëzojë 3 mandate. Sepse është dhe faktori ndërkombëtar që në një farë mënyrë kërkon një lloj rotacioni me hir dhe pa hir. E keni këtë lloj bindje apo dy herë që është ka ardhur rotacioni ka ardhur për merit. Ka shumë që mendojnë që nuk i fitoi zgjedhjet Partia Demokratike në 2005-ën, por i la Partia Socialiste dhe në 2013-ën për koalicionin PD-RS. Në Shqipëri, në eksperiencën time, në përgjithësi zgjedhjet i ka humbur qeveria. Domethënë arsyet pse është humbur pushteti kanë ardhur nga brenda qeverisë, nuk kanë ardhur se ka qenë në një opozitë e jashtëzakonshme. Por, në momentin që është ndryshuar qeveria, opozita ka qenë gati. Është një kontekst, besoj, goxha i veçantë, që ka dy arsye time, të kesh një opozit që të jetë gati, dhe një qeveri e cila me telashet që i ka hapur vetes, ose mos funksionimin e brendshëm të saj, krijon kushte që kjo opozit e gatshme të marrë pushtetin. Kurse aktualisht, në qofë se do më thoni të kthej syt nga anë e opozitës, edhe ta krasoj, jo thjesht për të bërë kriticizmin, se kjo së më takon mua,
por ta krahasoj, thjesht ta krahasoj me opozitën e Partisë Socialiste në 2013 apo me opozitën e PD-s në 2005, besoj që me çdo sy të ftohtë ta shikosh ka një ndryshim të madh, jo për mirë, po për të kundërtën. Kjo i jep besim që fitore do anoj nga ju, pra. Kjo është një arsye, po jo themelorja. Megjithatë, pakënaqësia në raport me situatën ekonomike është e madhe, zoti Majka. Ndjeni si deputet, si partisë qeveri? Besoj që kur më pyetët pak më parë, ja u thash vetë. Kemi 3 tërmeta për cilët po bëjmë shpenzimet jo të pakta dhe një koronavirus i cili më shumë se smuri njerëzit, smuri ekonominë. Por cila do jetë një kartë fituese? Pra, cila është karta që do përdorë Partia Socialiste për fushat? Për shumë, shofë zotin Basha të fokusuar shumë të programi ekonomik, takimet me aktorë të ndryshëm dhe personajet të jetës të ndryshme, të sektorve të ndryshme të ekonomisë të vëndit, nuk di për Partia Socialiste cila do jetë karta që do përdorë, apo është shpejt akoma? E para njerë që është shpejt, e dyta, ne me çdo akt qeverisës që bëjmë, në thelb ka diçka që lidhet me fushatën që po vjen. Sepse qeveria është gjithë ditën në bursën e vëzhgimit të qytetarëve. Kurse opozita mund edhe të shmanget dhe të paraqitet vetëm atje ku intereson. Kurse vëzhgimi i shoqërisë është i fokusuar të qytetarëve, është i fokusuar të qeverisja, jo të opozita. Kështu që ne sot shikojmë një opozitë që thotë unë do bëj këtë, atë është e drejta e saj. E rëndësishme është të ketë qartë se ku do t'i gjej ato që premton. Para se të kalojmë tek marrëdhëniet e mazhorancës me presidentin e Republikës, dhe i pyet fund zoti Majko, ju do të jeni në listën e Tiranës apo do ketë diçka ndryshe si për kandidimin tuaj? Po nuk shkon që unë të them, ja, do shikoj ku do jem. Jo, e një lidhë shumë me njësim 5, kërë që mund të... Po aty, me njësim 5 dhe 13, se tani është krijuar dhe edhe 13, kam dy njësi. Dy njësi, pra do jeni deputet në Tiranë, pakar shumë. Po tani, po më thamë dhe për nëjë qartë tjetër, shtu them unë. Zoti Majko, e dipse e bëjtë pjytës se të listat e mbyllura 80% e deputetve në edhim pa u bërnë zjedhje. Jo, nuk jam tip që shkoj duke më thëmë të shkosh atje, por jam i gojaj lidur me zonën e njësis 5 edhe të 13-ës. Realisht, është zona ku unë kam lindur, tek stadiumi Dinamo, kam shpine gojaj tim 10 pas atje, akoma. Dhe pastaj është e kinësia 13, tani kam vajtur me shpi. Kështu që... I e detyruar betash në gjithë, dhe me dhenë jam i stacionuar. Sigurisht kam pas shpinë tek... Shpinë e prindrëve kam tek kinësia 2, që është tek... Kjo është një argument për t'i thënë dhe kryetarit Partinë Socialiste, se varë që farë mëndje ka Zoti Rama, apo nuk vendosë vetë maj i për listat e deputetve Zoti Maj? Ka debate për... Jo, se shtë ashtu, nuk vendosë vetë maj. Nuk vendos vetëm aji, sepse po të vendos të vetëm aji, është e kotë i thuash që e drama njef gjithë Shqiprin nga cepin cep. Dhe kjo është një, kjo du të kuptuar kështu si shpa e themon. Është i detyruar të konsultohet, shikoj, të vlerësoj, fiset, regullimet, komunitetet, problematikat. Si që i themi ne në gjuhën e rëndom që më vjen nga zona ime vjetër edhe shumë e shtrejnë të Maliqit e Goroparit, çdo fshat ka tabiatin e vetë. Unë kur shkoja në fushat elektorale, që aty kam për shkollën e parë, çdo fshat kishte nga një mënyrë të ndryshme të diskutimit, shpesh nga fshati tjetër, dhe s'kishte distancë të madhe, por ti duhet i përshtatesh diskutimit edhe problematikave që ata kishin. Dhe mendoj që, kur unë po të them për një zonë që ka një komunitet kaq organik, si që është Goropari, mendo për zonat të cilat kanë edhe ndryshime duke filluar që nga veshjet populore. Dhe kanë dhe kërkojnë një vëzhgim shumë të veçantë përsa i përket mënyrës e si do të ofrosh atyre. Se qeverisja edhe oferta politike nuk është thjeshtë një diçka shkruajtur në letër apo një fotografie bukur e kandidatit, voto për mua, voto për atë, e ardhmja. Ja, është ndjesi. Është një ndjesi dhe shpesh në një masë të madhe vlerësohet e pashkruajtur, ose më sakt e padukshmja. Kështu që ne jemi të fokusuar, së do mos në këtë, nuk është se jemi duke bërë në i terapit madhe, por vota sa vjen dhe po bëhet me vështirë në Shqipëri, sepse qytetari ka kërkesa gjithmonë më të veçanta. Nuk është më qytetari me kërkesat sempliste
të viteve 90 apo të 2000-shit. Gjërat po janë duke ndryshuar. Ka patur një problematik Partia Socialiste me disa kandidat, padyshim, edhe kjo e vërtetuar sepse disa prej tyre janë goditur nga ligji i dekriminalizimit, një shqetësim fakt që e keni ngritur edhe ju disa vite më parë nëpërmjet një deklarate ku për një zonë që nuk kishit planuar të pinit kafe me një të fortë. Kësaj radhe do ndryshojë diçka zoti Majko në qasjen e Partisë Socialiste në raport me këta lloj kandidatësh, se ata gjithmonë afrohen në kohë fushatash. Shiko tani. Nuk dua të jo të tirshkas, por nuk dua që ta orientoj kështu se kjo historia që ne kemi futur njerëz të tillë ta till disa kanë thjesht mua thjesht më nervozon. Edhe mendoj që njerëzit në çdo rast do maten nga kandari i votës si qytetarëve. Dhe në qovë se njeri votohet, atere për mua i është i vlepshëm në parlamentin e Shqipërisë. Por sigurisht nuk është mangë edhe detajet të natyrave të tjera. Pastaj vim të refleksi i diskutimit sa influencë kanë të fortët, ose ata që qymë në të fortë në shoqërinë shqiptare, dhe cila është marrëdhënia politikës me ta. Unë mund t'ju them që kjo është një historie cila ka filluar me manipulimin e votave në Shqipëri, sepse socialistët nuk kanë ditur në njëherë të vjedhin votë. Për kundrazi, i qëndronin asaj kuti së shkret aty në këmbë nga mëngjesi dhe në darkë e gëdhinin dhe raponin deri ditën tjetër për të çuar proces verbalet tek zyra e Gramozruçit, sepse ky të nesërmen do dilte bashkë me Servet Plumbin për të deklaruar rezultatin e zgjedhjeve. Po them një rast siç është referendumi që ne fituam dhe humbi PD-ja në 94-in. Po e di pse përmend, sepse në referendumin 94-s është kapitulli i fundit i numërimit të votave dhe i futjes normale, i numërimit të votave dhe i futjes së forcës në kutinë e votimit. U fut druri, u fut goditja e komisionerëve, arrestimi i komisionerëve, kështu me radhë, dhe pastaj filloi ai mosbesim që dikush thoshte këtë që s'po e bëj un këtu, do ta bëj ai tjetri në zonën e vet. Dhe pastaj kjo krijonte këtë disbalancim dhe ne sot jemi dy palë që shikojmë njëra tjetrën pikërisht me këtë logjikë që ore vërtet un do qëndroj lojal, po ky që kam përballë un do më qëndroj lojal dhe mos harojmë që kemi dy palë që njëra është larguar nga parlamenti dhe nuk pranoi të merrte pjesë në zgjedhjet lokale. Në këtë mungesë besimi politik, kjo është arsyeja që kur më pyetët për marrëveshjen në fillim të intervistës, ne duhet jemi shumë të kujdesshëm. Është një opozitë e cila pranoi që të ishin mësuesit në komisionet zgjedhore dhe të numëronin votat, sepse i konsideron të manipuluar apo politizuar. Dhe kur ne ngritëm tezën që, dakord, çfarë janë emëruar nga 2013-a e këtej të konsiderohen të politizuar dhe të gjejnë të tjerë, edhe kjo nuk u pranua, sepse ne kemi lidhur çështjen e komisionit të votimit me një histori e cila unë shpresoj të marrë fund sa më shpejt. Dhe të jetë politika një gjë relaksuese që ku qytetarët të mos shikojnë se kush do t'i bjerë apo kush do t'i trokasë, por të marrë një vendim dhe pala që mbet mos e konsideroj këtë si fundin e botës, po si një marrëdhënie normale me qytetarët sot ti, nesër unë e kështu me radhë. Kurse po ta shikosh refleksin që po vjen këto zgjedhje, ne jemi duke mprehur reshtat edhe po diskutojmë sikur po na vjen lufta punike këtu me këto zgjedhje, që s'është vërtet sigurisht. Megjithëse folet për ta tek zgjedhjet, në rast se Partia Socialiste humbet zgjedhjet, çfarë ndodh zoti Majko? Asgjë. Do dalim në opozitë. Do bëjmë opozitë. Çfarë do ndodhi? Kush do vrasë veten? Çfarë? Jo, absolutisht, po pak do ketë zgjedhje në Partinë Socialiste. Por për kryetar partie? Sipas statutit? Po do jetë për ne nuk ka ditë të vështirë. Ditë të vështirë ka ai që nuk e lidh fatin e tij vetëm me logjikën, unë duhet fitoj me se s'bën. Nuk ka histori nga Partia Socialiste që ne duhet fitoj me se s'bën. Ne arrim të kuptojmë që kemi një palë tjetër e cila nuk ka ndërgjegje shtetërore. Dhe kjo duhet të në kështu si qështë. Dhe ti je jashtë parlamentit, jashtë pushtetit lokal, tani më thua, unë do marë përgjegjësinë të qeverisë dhe ata që si janë dakord me mua. Në një kohë që për interesat e limituara politike tuat, je larguar nga sistemi. Dhe në këtë këndvështrim,
Tim thua, a, po e mendoni humbjen. Ne, dersa jemi në qeveri, e mendojmë humbjen, se nuk jemi këtu të përjetshëm, por problemi është që situata është e natyre tillë që ne na bën qartë se duhet mendojmë jo seriozisht, po do të punojmë shumë fort për mandatin e tretë. Doja t'ju pyesje pak çfarë po ndodh mes jush dhe presidentit të Republikës, sepse kuptohet komisioni për që keni ngritur për shkarkimin e një kreu të shtetit, për mendimin tim është duhet ishte një ndër komisione më të rëndësishëm që mund të ketë një parlament, nuk është një komision që ta lërë një punë në mes. E keni fjalën, shikoni një lloj ambiguiteti? Jo, dua të them çfarë po ndodh, jeni tërhequr nga shkarkimi dhe sepse duket sikur nuk jeni serioz zoti Majko, kur një majorancë jo, nis një proces shkarkimi të kreu shtetit që është hera e parë që ndodh, atëherë dhe ta marrë si një komision hetimor zakonshëm duket sikur i humbet serioziteti. Shikoni, qoftë edhe procesi hetimor nuk është një ngjarje që duhet kaluar sikur po diskutohet realizimi të ardhurave doganore apo tatimore. Po kemi precedent 2-3 komisione s'kan dhënë as raportin, zoti Majko, do të them këtë. Nëse ka një lloj ambiguiteti, kjo vjen natyrshëm për arsye se Ilir Meta është zgjedhja jon. Ne kemi votuar ne për presidentin e Republikës. Atë pse ngritet komisionin atë? Edhe ky është ambiguitet, sepse kishim një problem. Por sot që flasim, ne jemi shumë të qartë që nuk kemi gjykatë kushtetuese ende të ngritur, gjykatë lartë ende të ngritur, që kemi institucione të drejtësisë, të reformës drejtësisë që ka protagonizmin sidomos të Partisë Socialiste në realizimin e saj, po pa shmangur votën e opozitës në këtë çështje, do ishte cinike. Dhe në këtë këndvështrim, llogaritë janë të natyrës që ne nuk po kërkojmë të godasim sistemin me veprimet tona. Ne sigurisht jemi të qartë në atë që kemi kërkuar, por mendoj që është një ambiguitet i natyrshëm i cili vjen për dy arsye. E para, marrëdhënia jonë me sistemin, që prevalon, sepse ka të bëjë nga siguria kombëtare deri tek balanca e sistemit shtetëror, dhe ku presidenti ka një rol tepër të veçantë, dhe ambiguiteti i dytë është që Ilir Meta është produkti jonë. Dy arsye që do të çojmë sipas jush në tërheqjen e kësaj nisme? Si e gjykoni? Nuk është diskutuar. Kjo që sapo pyetët. Shohim her pas here sikur ka afrime me presidentin, për shumë rasti i fundit i votimit të kreut të KLSH-s, nuk e di vota juaj ishte pro apo kundra, apo vota është e fshehtë nuk. Pro. Pro. Po pati debate me sa morëm vesh në grupin tuaj parlamentar. Debati nuk është ndonjë ngjarje jashtëzakonshme në Partinë Socialiste. Përveç këtij momenti, pra, çështjes së kreut KLSH-s edhe votës për ose largimin e Dvoranit janë parë si dy momente afrimi me kreun e shtetit nga ana juaj, pra majoranca me kreun e shtetit. Mendoj që për shkak të një distance që është krijuar midis qeverisë dhe presidentit, çdo akt mirëkuptimi shikohet si një makinacion. Por nuk ju bën përshtypje sot presidenti është pothuajse është më shumë i pranishëm gati i pranishëm në media sa kryeministri. Sipas jush presidenti po e tejkalon atë që ja lejon le të themi limiti i tij kushtetues apo jo? Presidenti nuk duhet bëj opozitorin. Është simboli i unitetit. Po e bën aktualisht? Është simboli i unitetit kombëtar. E ka të shkruajtur në kushtetutë. Po e bën aktualisht opozitarin sipas jush? Unë mendoj që po. E ka bërë opozitarin dhe ndonjëherë ka tejkaluar sa ka tejkaluar vetë opozitën. Dhe për shumë arsye ka plotësuar të vakumet e lëna nga opozita zyrtare. Në rast se nuk do të ishin këto dy arsye të ambiguitetit, cila do ishte le të themi qasje ose vota e paneli Majkos për shkarkimin ose jo ose a duhet shkarkohet le t'i heqim gjitha rrethanat me këto që ka bërë presidenti, a duhet shkarkohet sipas kush apo jo? Le t'ja lëmë një vendimarrje, sepse kjo nuk është vendimarrja thjesht e ime, kjo është vendimarrje kolektive e Partisë Socialiste. Zoti Majko, kur ti momenti besoj që do merret një vendim për këtë. Doja t'ju pyes pak edhe dy tre pyetje të fundit në raport me atë çfarë po ndodh në Kosovë. Si e keni parë ju atë çfarë ndodhi me presidentin Hashim Thaçi? Unë jam shprehur. Jam shprehur edhe kam përjetuar absolutisht si një situatë jashtëzakonisht të vështirë të Kosovës, të statusit të saj në marrëdhënie ndërkombëtare dhe sigurisht edhe të marrëdhënieve të brendshme. Ju mendoni që takimi i Washingtonit do të ishte një hap i mirë për marrëveshjen mes Serbisë dhe Kosovës? Unë mendoj se Prishtina zyrtare i nevojitet një negociatë të qëndrueshme me Beogradin, por kjo nuk duhet të jetë qendra rreth të cilës duhet rrotullohet gjithçka që prodhon politika e Prishtinës. Beogradi është shumë pak që për të marrë gjithë ditën me të.
Po, në fund fundit, Beogradi duhet që të njohë Kosovën. Është një faktor relevant, nuk mund Beogradi, të anashkalohet. Beogradi për çështjen e pavarësisë Kosovës, specifikisht Serbia, ka vajtur dhe është ankuar në gjykatën ndërkombëtare. Gjykata ndërkombëtare i ka dhënë të drejtë Kosovës për shpallën e pavarësisë. Tani Beogradi po kërkon të negociojë një çështje që ka humbur në gjykatë. Që thotë është gabimi i kujt që hynë, edhe autoritetet shqiptare që ka hynë në këtë lloj negociate? Edhe një pyetje në rrëdhëm? Sepse ju po thoni që Beogradi po kërkon të negociojë diçka që ka humbur në gjykatë. Po. Atëherë, pala që ka hyrë në negociatë është dhe pala shqiptare. Po thoni që nuk duhet hyrë në negociatë me palën e Beogradit? Mendoj që ata po bëjnë një negociatë për normalizimin e marrëdhënieve dhe këtu s'ka asgjë të keq. Ky është një proces që po mbulohet qoftë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë në Bashkimin Evropian. Beogradi po kërkon të shehësh një mall që e ka shitur. Dhe kjo është me vendimin e gjykatës ndërkombëtare. Megjithatë, le ta luaj këtë histori. Për shumë arsye, mbajtja hapur e çështjes Kosovës për Beogradin e çon atë në mënyrë pragmatike në diskutimet periodike që bën Këshilli i Sigurimit, pra në tavolinën më të lartë të politikës ndërkombëtare. Dhe për shumë arsye, një sy i Brukselit edhe i Washingtonit janë në drejtimin e kësaj negociate, po jo se Beogradi është prodhim perëndimor, është e kundërta. Kosova është e tillë. Megjithatë, shpeshherë edhe ne ndjejmë, zoti Majko, ndoshta në mënyrë sipërfaqësore, duket sikur ka një lloj qëndrimi ndryshe të Bashkimit Evropian ndaj Serbisë, edhe në raport me Shqipërinë. Ju marrë rasti më të fundit edhe për izolimin e Shqipërisë ose vendosjen e Shqipërisë në listën e zezë për shkak të COVID-19. Shifrat e Beogradit ishin më të këqija se tonat dhe ata kishin mundësi të shkonin në BE, ne na mohua kjo mundësi. Mendoni që ka një qasje ndryshe në raport edhe me ne, apo jo? Apo është thjesht një paragjykim si profesor? Në 100 ca vjet shtet, Shqipëria ka pasur një mbret dhe një diktator. Kemi 30 vjet që pretendojmë se po ndërtojmë demokracinë, ndërka që Beogradi është një ofur si një qendër qysh pas krimit Jugoslavis në marrëveshjen e konferences Parisit, u mendua se do të zvëndësonte autoritetin e Austro-Hungaris në rajonin e Ballkanit, gjë e cila reflektoi e dështuar. Po kjo s'do të thotë se Beogradi nuk ruan reflekse të rëndësishme në marrëdhënien ndërkombëtare që vinë si ish qendra e Jugoslavisë. Unë nuk e nënvlerësoj apo jam duke nënvlerësuar këtë fakt, por mendoj se duhet parë me realizëm. Sot Serbia është një shtet pa dalje në det. Dalje që shpeshherë ka kërkuar dhe në vendin tonë, po ne si po sillemi, zoti Majko? Për shkak pas krizës fundit patëm një tur të kryeministrit Rama, takoi gjithë faktorët politikë shqiptar në Kosovë, patëm vizitën e kryeministrit Hoti. Çfarë po Rama e pranoi në një farë mënyrë që ne nuk kemi bërë sa duhet mes njëri tjetrit, po ka ardhur koha ose është bërë kjo reflektim dhe kjo gjë do ndryshojë në të ardhmen? Mendoj që ne jemi duke bërë atë që dimë bëjmë më mirë, të mësojmë nga gabimet tona. Në këtë rast, çfarë do mësojmë nga kjo që ndodhi me Hashim Thaçin? Besoj që kështu kemi funksionuar, edhe përpara. Zoti Majko, unë ju falenderoj për intervistën, ndërsa ishte kënaqësi dhe besoj t'ju kemi edhe më njëherë sapo të nisë edhe fushatë, pavarësisht se ju e nisni fushatën në muajin e fundit, po gjithsesi janë disa muaj fushatë që të kemi. E nisim shumë përpara. Jo, thash, qeveria bën çdo ditë nga pak fushatë. Pozitive ose negative, po unë jam i prirur të them që asamblenë gjasat janë të mirë. Do ketë ndonjë çfarë do zgjidhet? Nuk e kam kuptuar, do ketë zgjidhjen e sekretarit të përgjithshëm apo jo? Unë them ta mbyllim duke thënë natën e mirë njëri tjetrit, pra sa më kemi kohë. Jo, doja t'ju ngacmoja nëse keni ndonjë ambicie për sekretar të përgjithshëm. Unë sekretar i përgjithshëm për momentin më pëlqen diaspora. Faleminderit zoti Majko, kënaqësi dhe është gjithmonë e frytshme edhe intervista me ju, sepse zbulon se si është Partia Socialiste në këtë kushte. Disa indicie i mora edhe nga ju sot. Ju faleminderit për të kompliment. Ndërkohë, të nderuar televizionistë, pas hapësirës publicitare, do të kemi një intervistë me Ministren e Transporteve, e cila ka sqaruar se cila është, le themi, rruga që do të ndiqet për aksin për projektin e rrugës Milot-Fier. Është një koncesion i pasër kësaj radhe, nuk kemi të bëjmë me një PPP, ministra ka zbuluar pse qeveria ka zgjedhur koncesionin e pasër, pra ku një kompani e huaj jep të gjithë fondin dhe parat pa marrë lek nga buxheti i shtetit dhe jo partneritet publik-privat. Ka zbuluar gjithashtu edhe një kompani të madhe
amerikane e cila u ofrua ta ndërtonte këtë rrugë, por që e kërkonte me buxhet të shtetit. Ndiqeni intervistën me ministrin sepse është shumë interesante. Pas hapësirës publicitare. Zonja ministre, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Re Politics për këtë mbrëmje. Në fakt, doja ta nisja bisedën me ju sot duke marrë shkas nga ajo çfarë ju that në parlament. Keni bërë një lloj sqarimi për sa i përket tenderit të rrugës Milot Fier, ku ka shumë pikë pyetje, por edhe akuza nga opozita. Dhe doja ta nisnim fillimisht se kur mesa di ju e keni çelur tenderin, por çfarë presupozon ky tender që keni hapur për këtë aks? Atëherë, opozita ka nisur një sulm frontal për të thënë të drejtën për sa i përket këtij projekti. Unë shpesh herë në intervistat e mia kam thënë që e mirë kuptoj opozitën për gjithçka thot, sepse kërkon të bëj opozitë dhe se si opozita bën opozitë nuk mbetet në vlerësimin tim apo e askujt në qeveri. Secila parti vendos që të ketë formatin e saj se si prezentohet në publik. Por ndërkohë në këtë rast, abuzimi ka arritur limitet. Ka arritur limitet të tilla, të cilat preken psikologjikisht qytetarin dhe e thash sot në parlament, po e besoj seriozisht që të dalësh dhe thuash unë do shkatroj këtë, do bëj këtë, abuzimi kaq 17.5 euro për kilometër janë të gjitha abuzime. E dyta, është duke prekur imazhin e Republikës së Shqipërisë tek investitorët e huaj. Dhe ky është një problem i rëndë, sepse nuk ka të bëjë as me Edi Ramën, as me Belinda Ballukun, dhe padyshim nuk ka të bëjë me këtë qeveri shqiptare, por ka të bëjë me Republikën e Shqipërisë. Nëse një parti predikon nga mëngjesi deri në darkë, një parti paguan dhe lobon jashtë Republikës së Shqipërisë për të prishur imazhin e vendit, këtu pastaj jemi në një situatë që askush nuk i gjen më emrin. Çfarë do të thotë të dalësh dhe të anatemosh një projekt i cili sapo u lançua dhe për pak minuta ti të dalësh i përgatitur dhe thuash gjëra që janë të pavërteta? Pikërisht do doja që ti saksonim disa gjëra, zonja ministre, sepse ju opozita sot e ka quajtur vjedhja e shekullit, Partia Socialiste nga ana tjetër rrugën e kombit e ka quajtur vjedhja e shekullit, pra jemi mësuar me këtë lloj retorike. Por doja ta nisja nga ajo që ju thatë, sepse deri tani ne nuk kemi parë ndonjë investitor të huaj që të marrë me koncesion një rrugë në territorin tonë. Kjo garë që ju keni hapur është e lirë dhe për investitorët e huaj, pra mund të kemi një kompani të huaj që të vi të ta marrë me koncesion? Ka qenë një përpjekje juaj e parë për rrugën e Arbit, e cila dështoi me sa diun me një investitor kinez. Kësaj radhe, cilat janë garancitë që të kemi një investitor tërësisht të huaj? Para punës dua të theksoj diçka që ne kemi një tendencë ndaj investitorëve europian si qeveri. Pra, do të deshim shumë që në vendin tonë të investojnë investitor të stabilizuar, të njohur, me eksperiencë në Bashkimin Evropian. Por, kjo është një garë ndërkombëtare dhe sigurisht është garë e aksesueshme për investitorët e huaj. Më lejoni t'ju them edhe diçka. Shifra e investimit është shumë e madhe dhe në DNA-n time e pamundur për investitorët shqiptar. Edhe krijimi i konsorciumit nga ana e disa investitorëve shqiptar nuk do ta bën të do të realizosh me veprën. Jo, është diçka që do të shqoj tek investitorët e huaj, nëse kjo garë do jetë e sukseshme, shpresojmë shumë, pasi e gjithë balta, zifti, që po hidhet, sigurisht do ndikoj edhe tek investitorët e huaj, në mënyrë negative, kjo është një garë e destinuar për të pasur konkurent të fort, të cilët kanë fuqi financiare për ta përballuar. Kështu që padyshim flasim për investitor të huaj, shpresoj shumë që të ketë edhe investitor shqiptar, por në DNA-n time nga të gjithë ata që operojnë në fushën e konstruksionit të rrugëve, nuk më rezulton një fuqi e tillë financiare për të përballuar këtë. Jo, me drejtë, ju keni drejt kur thoni sepse bëhet fjalë për një vlerë 1.2 miliardë euro dhe padyshim që kompanitë shqiptare nuk e kanë këtë lloj potenciali. Megjithatë, ka një lloj skepticizmi zonë ministri që nën petkun në një kompanie të huaj më pas janë disa kompani shqiptare që vinë e marrin nga një copë dhe pastaj rruga përfundon salçiçe, përdorte një
një kolegu ynë analist këtë termin e ku rruga është pjesë e pambaruar. Në këtë rast, një kompania do ketë të prolot gjithë rrugën apo do të ndahet rruga në segmente? Atëre, Garusi i kësaj gare ndërkombëtare, insistoj ta them këtë sepse është shifra e investimit e tillë, do të jetë një fitues. Nëse fituesi vjen në konsorcium, sigurisht ne nuk e ndalojmë sepse ka rregulla dhe ligje në Republikën e Shqipërisë se si parashikohet krijimi i konsorciumeve për të marrë pjesë në gara të tilla. Ndërkohë, ajo që ju thoni, unë besoj që ka të bëjë me nën kontraktorë. Nëse një kompani e huaj e madhe, e cila ka mundësinë financiare për të investuar në këtë projekt gjigant, do të marri nën kontraktorët shqiptar, padyshim do t'i marri. Por do t'i marri si nën kontraktor, pra për të kryer punime, dhe ky është edhe synimi për të thënë të drejtën. Ne nuk duam që kompanitë shqiptare të punojnë, ne nuk duam, ky është një kapital i huaj, i pastër, ne nuk kemi asnjë implikim kapitali këtu. Janë 1.2 miliard euro, ose për saktësi 1 miliard e 188 milion euro. Pra, kjo shifër prej 1 miliardi e 188 milion euro është një injektim i huaj që do vinë në Shqipëri. Pra, nuk ekzistojnë në tregun shqiptar, as në buxhetin e shtetit jo ajo, se ekziston pyetja si u mor ky vendim. Pra, ajo është një rrugë e studiuar nga WBIF-i, e studiuar nga Hill International, dhe që duhet bërë është pjesë e konektivitetit të Ballkanit perëndimor. Këtë e dinë të gjithë. Dhe këto fonde nuk ekzistojnë. Më fal, më ta çoj deri në fund. Nuk kemi të bëjmë me një partneritet privat-publik në këtë rast, por me një koncesion të pastër. Pra, ky 1 miliard e 188 milion është injektim i huaj në Republikën e Shqipërisë. Dhe nëse koncesionari do të dëshiroj që të punojmë në kontraktorët shqiptar, kjo do jetë në nderë të qeverisë shqiptare, që ne do arrim të angazhojmë të gjithë, sepse është vepër e madhe, të gjithë nën kontraktorët shqiptar për të kontribuar në këtë vepër. Të jap një përgjigje pyetjes shumë të mirë që bë, se është më e rëndësishme nga ato pyetjet që bëjnë vërdall. Ju pyetët, mos do bëhet, mos do segmentohet. Ju them arsyeën pse? Është koncesion. Po. 35 vjeçar nga dita e lidhjes së kontratës, jo nga dita e fillimit të operimeve. Kështu që çdo fitues ka interes të mbaroj sa më shpejt për të afutur në operim që të ketë një këthim të investimit sa më parë. I vetmi implikimi Republikës e Shqipëris në këtë garë është garancia prej 10% e investimit. Garancia prej 10% e investimit që bje paka shumë do të jepet 120 milion, nëse mund të apërkëtë. 120 milion në 16 vitet e para. Po, përse është pra, garancia? Kjo është vetëm në rastin e skenarit negativ, kur numri i automjeteve do të jetë më i ulët nga ai që ne kemi vendosur si skenar bazë, pra 32.000 automjete. Tani, ai është aksi kryesor i Shqipërisë. Është hinka në të cilët bashkohet i gjithë trafiku nga do që vjen, duke filluar nga Veriu, nga Lindja dhe deri në jug. Është më së sigurt që garancia nuk do të aktivizohet ndonjëherë. Dhe mos harrojmë një fakt, këto janë kushtet e garës që ne kemi vendosur. Ndërkohë që garusit mund mos kërkojnë garanci, një garues tjetër mund të vijë dhe të sjellë çmim më të ulët të pagesës në tra. Pra, të gjitha këto janë për të konsumuar në ditën kur do hapen oferta. Pikërisht zonja ministre, të bën përshtypje pse keni vendosur këtë garanci, sepse investitori qeveria është interesuar ta bëjë këtë rrugë pa kosto fare, pa garanci. Këtë garanci e keni bërë për të joshur investitorin apo çfarë? Atëherë, sepse këtu mund të jetë akuza e Partisë Demokratike që thotë kjo garanci është për t'i garantuar nuk e di oligarkut të lidhur me qeverin pikërisht një fitim të 100% fitim. E oligarkut europian e ke fjalën, se siç të thash, unë nuk pres asnjë oligark shqiptar të ketë mundësi të marrë pjesë atje. Tani nëse do të fillojmë të nominojmë edhe europianët oligark, do shtojmë gamën dhe listën. Megjithatë, garancia vendoset në bazë të studimit fizibilitetit. Unë e thash sot në parlament, gjë rastin ta përsërisë një herë. Studimi fizibilitetit është bërë nga një konsorcium kompanish konsulence, nga më prestigjozat, jo vetëm në Europë, por edhe në Amerikë. Kryesuesja e këtij konsorciumi, pra lideri i konsorciumit është Hill International.
Deloitte, shumë e njohur, dhe LDK Consultants, të cilët janë grupi që kanë bërë studimin e fizibilitetit. Studimi i fizibilitetit ka disa kapituj të cilët janë të ngjashëm për gjitha studimet. Një nga këta është edhe kapitulli i fizibilitetit financiar, ku merren të gjithë skenarët, pra skenari negativ, i cili kërkon një garanci, por ju siguroj që kjo është një garanci minimale dhe as Partia Demokratike nuk e ka sulmuar, sepse ekspertët e Partisë Demokratike e kuptojnë shumë mirë se çdo të thotë 10% garantim i një investimi të tillë në 16 vitet e para. Pra, kjo shumë prej 120 milionësh afërsisht e shpërndar në 16 vite, që është 8 milion në vit. Ju e kuptoni që ajo do të merret vetëm në ato vite kur do të ketë minus trafiku për aq sa i takon vitit. Pra është një garanci pothuajse inekzistente, por që ka dalë në studimin e fizibilitetit nga ky konsorcium, që punon pranë qeverisë shqiptare prej 4 vitesh dhe është financuar dhe mbështetur dhe është sjellë në Shqipëri me fondet Bashkimit Evropian. Pra jemi duke goditur gjithçka. Është e mirë studiuar, e mirë menduar dhe e mirë mbështetur në ligjet dhe në mbështetjen e Bashkimit Evropian. Zoja Ministre, ju thatë që do preferonit firma europiane, Bashkimit Evropian, pra të vendeve të BE-s, por kjo gara është e hapur edhe për firma amerikane, apo dhe kineze, apo dhe për investimet e tjera për te i Europës? Firmat amerikane për ne janë ndër. Jo, kemi patur Bechtel-Enka paka shumë pa tjetër, si kooperim për të thënë të drejtën, Bechtel-Enka ka treguar intereset e në këtë rast. Unë e kam patur një takim me ta para pak ditësh, por në mënyrën se si ata operojnë, ky lloj formati, pra që ata të operojnë një rrugë, është e pamundur sepse ata nuk operojnë. Ata zakonisht vetëm ndërtojnë. Pra, duan fondet buxhetit shtetit për ndërtuar. Megjithatë, kompanitë amerikane në Shqipëri padyshim janë synimi jonë. Unë do desha shumë që ne të kishim kompani amerikane garuse, por edhe për shkak të distancës nuk e di nëse operimi për ata bën sens, siç ishte në rastin. Në fakt, zoja ministre, më dhe një lajm shumë interesant. Në faktin që Bechtel-Enka është interesuar, po, pra ka dashur pak a shumë me modelin e ndërtimit të rrugës kombit dhe me modelin e ndërtimit në Kosovë, ku bugjeti i shtetit i jep kompanisë. Pse nuk e pranuat? Ishte, kishte kosto të lartë, sa kërkonte kompania, apo si jeni futur në kosto? Kosto është kjo. Kjo është kosto. Kosto nuk ndryshon. Pra kërkonte 1.2 miliardë euro për të ndërtuar këtë rrugë. Atëherë, ne nuk kemi ulur në bisedime të kostos, thjesht pasi ne kemi më shumë se një vit që punojmë për këtë projekt, dhe pasi kryeministri e ka thënë shpesh herë gjatë daljeve publike që një projekt i madh, ai korridorit blu, Milot Fier etj etj po përgatitet, sigurisht unë takoj shumë investitorë tuaj, një nga ata ka qenë dhe Bechtel-Enka, dhe ata janë interesuar për të kuptuar instrumentin financiar. Dhe na kanë bërë të qartë që ata nuk operojnë autostrada. Në këtë rast, ne në buxhetin e shtetit e kemi të pamundur që të financojmë një vepër prej 1.2 miliardësh. Nuk është në tavanet tona buxhetore as afatmesme. Kështu që ky ka qenë argumenti dhe kjo ka qenë vendimarrja pse kemi zgjedhur këtë instrument, por që nuk është një partneritet. Po, është saktë. Kemi të bëjmë një koncesion. Megjithëse ka marrë një emër shumë të keq partneriteti publik-privat, ndërkohë që është një nga sukseset më të mëdha në të gjithë botën të bashkëpunimit midis qeverive dhe bizneseve apo pushtetit lokal dhe bizneseve, s'ka asgjë të keqe. Megjithatë në rastin ton koncesioni, pra ndërtimi, dizenjimi fillimisht, ndërtimi, operimi dhe më pas transferimi ka qenë zgjidhja më e mirë e sugjeruar në studimin e fizibilitetit. Dhe një pyetje fundit përse përket aspektit gjeostrategjik, nëse mund ta themi, në raport me kompanitë ndërkombëtare. Firmat kineze janë të lejuara, me sa di që qeveria shqiptare është e kujdesshme në raport me investimet kineze në vend. Siç ju thash, ky është një tender apo një garë ndërkombëtare e hapur për të gjithë. Dhe kur temi e hapur për të gjithë, nuk ka asnjë lloj kriterizimi kombësie të investitorit. Megjithatë, ne për shkak të aspiratës tonë, për qenë pjesë e Bashkimit Evropian, për shkak se duhet forcojmë imazhin e Shqipërisë për sa i përket garave të ndershme, garave dhe kompeticioneve të drejta midis palëve, ne dëshirojmë shumë që të ketë investitor Evropian në Shqipëri.
pse jo investitori amerikan që shpresojnë në planet për projekte të ardhshme që kemi, sepse ne punojmë edhe kjo do bëhet e mundur, dhe të gjithë janë të mirë pritur. Kjo është një dëshirë thjesht, unë e shpreha se si unë e shoh, do ishte mirë të kishim një firmë. Zemi ministre, kush do ta fitoj këtë projekt? Kur them kush, jo për emrin e firmës, por çfarë duhet ketë specifikisht kompania që do jetë fituese? Duhet të ofrojë më paka, duhet të ketë, do ta bëj rrugën në një kohë më të shkurtër, pra cili është kriteri që e bën një kompani fituese në këtë rast? Atëherë mbi të gjitha, kriteri me cilën ne do jemi shumë rigoroz është kriteri financiar, mundësia financiare. Ajo që kemi verifikuar dhe identifikuar në vite, shumë projekte të mbetura dhe të hapura, kanë ardhur si rezultat i mungesës së fondeve për të shqyer investimin. Pra kompani që kanë fituar një garë dhe më pas e kanë lënë të djerë një varë të hapur sepse nuk kanë pasur mundësi financimi. Në prekosh aplikojmë kërkesën për garancitë financiare të kompanisë. Nga ana tjetër, sigurisht, afati ndërtimit luan rol, çmimi sa më i ulët i tarifës së pagesës së rrugës, dizajni luan rol dhe cilësia që do të ofrohet, pasi janë element shumë teknik, lloji asfalti që do të përdoret apo gjithçka tjetër. Megjithatë keni parasysh që në këtë lloj instrumenti, pra koncesioni, instrumenti financiar është në interes të vetë kompanisë që për 35 vite të përdor elemente të cilësisë lartë, rruga të jetë një kategorie A të shkëlqyer për të qenë sa më atraktive për të gjithë automjetet që do kalojnë atje. Kompania do ketë drejtën edhe të mirëmbajtjes, pra ose detyrimin e mirëmbajtjes, se më shumë se sa drejt detyrimin e mirëmbajtjes. Si çdo koncesion. Si çdo koncesion. Është shumë e rëndësishme dhe unë gjej rastin sepse ju jeni një televizion shumë i shikuar. Gjej rastin që të them diçka. Duhet që qytetarët të kuptojnë. Ky është një koncesion i cili nuk angazhohen fonde të buxhetit të shtetit, pra taksa paguzve. Ky është një koncesion i cili do të sillte ndërtimin e një korridori shumë të rëndësishëm, që do të lidhë Shqipërinë me Malin e Zi dhe me Greqinë. Ky do të jetë një projekt i cili do të realizojë një ëndër të madhe të shqiptarëve. Dhe mos harojmë kur që të gjitha rrugët e shpejtësisë, të cilat do të ndërtohen me pagesë në Republikën e Shqipërisë, ashtu siç ndërtohen kudo në përbot, patjetër që do kenë rrugë alternative. Qytetari do të ketë drejtën e zgjedhjes midis një rruge me pagesë minimale 0.075 euro për kilometër ose rrugën nacionale pa pagesë. Jo, kjo nuk është dashje minimale, zonë ministre, sepse e përkthyer mund me sa pash shkon diku tek 7 apo 10 mijë lekë për 100 kilometër apo jo. Shkon 7.5 euro, mesatarisht u thash ky është kriteri, mund të vi gara dhe ta uli këtë çmim dhe është minimale. Është minimale, pasi flitet për 100 km shpejtësie dhe të ndërprerë në segmente. Pikrisht pra, që sepse njerëzit të kujtojnë që do hypi, do nisen nga Miloti dhe nëse zbresin në Tiranë do paguajnë për atë segment që përshkruan apo. Pra do ketë disa tolle kjo rrugë apo. Pra, normalisht nëse na ke ndjekur, ne të gjithë si kryeministri, si unë, si ekspertët që kanë dalë dhe kanë folur, ne themi gjithmonë 0.075 Në qartë, euro për kilometër, sepse ka dalje... Anë qëse 30 km, do shumë zoja... Pra, nuk ka një shumë totale. Asa e shumë abuzive për 17.5 euro, është vajtje e ardhi, sigur është bilet të avioni dhe çuditërat të tilla. Ajo është një autostradë që do caktohet, do ketë hyrjet dhe daljet e saj, dhe do paguhet për kilometër. Aq kilometra sa ai udhëtar akseson. Pra, nëse akseson 30 km, shumë zuar me shifrën që e përmenda disa herë. Megjithatë, përsa i përket rrugëve alternative, do ta ndërtojë kjo kompani rrugën alternative apo është rrugë ekzistuese? Nuk kemi rrugë ekzistuese, ky është edhe një nga problemet e studimit fizibilitetit. Për shembull, në një aks të madh nga Rogozhina deri në Lushnjë, ne nuk kemi rrugë paralele. Është e vetmja rrugë që ne përdorim. Atë që ne quajmë autostradë, por që nuk është një autostradë. Nuk është rrugë interurbane, le të them. Pikërisht, për këtë arsye, aty në gjurmën ekzistuese, unë e thash sot, gjurmë
ekzistuese quhet edhe Egnatia, aty ku kalonte Cezari, dhe pastaj grekët dizenjuan të gjithë autostradën që bën për lojrat olimpike të 2004-s. Rrugë gjurmë ekzistuese ka shumë. Janë dhe ato monopate që kanë zgjedhur dikur njerëzit si më të shkurtra dhe sot ndërtojnë rrugë me ura dhe tunele. Pra, gjurma ekzistuese, ajo që sot është, ajo do marë mbikalime, do marë zgjerim, do ketë korsi paralele të cilat do të ecin si rrugë pa pagesë. Besoj se e kuptoni që ndoshta këtu investimi është dhe më i komplikuar se në rrugën e gjurmës fillestare që është ajo e 52 kilometrave. Jo, jam dakord, po pse nuk ndoqet një gjurmë të re, sepse është e vërtet nganjëherë për të modifikuar ose për të rregulluar një rrugë ekzistuese, kosta mund të jetë më e madhe se sa të hapësh një rrugë të re. Atëherë, duhet kuptojmë diçka. Kemi... Dhe kjo të mbetaja rruga, le themi, pa pagesë për qytetarin. Pse nuk u ndoq ky? Të kemi parasysh që çdo projekt i madh ka një faturë për shtetin të madhe në shpërnsime. Po. Për këtë besoj se jemi të gjithë dakord. Shpërnsimet që vlerësohen për gjatë gjithë segmentit janë 52 milion euro. Kështu që nëse do dilnim komplet në një gjurmë tjetër, që ta shpronsonim nga fillimi dhe ta abandononim çdo gjurmë ekzistuese, do të rrisnim minimalisht me 40-35% apo 40% shumën e investimeve nga paratë e buxhetit të shtetit. Pra, është dhënë kjo gjurmë në studimin e fizibilitetit të WBIF-it dhe në atë të Hill International. Pra, që të dyja kompanitë, duke qenë se ajo është një rrugë drejt, kanë dhënë rehabilitimin e kësaj gjurme, por rehabilitimi nuk është kjo që thuat. Pra, e ne kemi rrugën, çdo bëhet në atë rrugë do shtrohet asfalt. Në cilën rrugë do shtrohet asfalt? Rruga nga Rogozhina në Lushnje është një rrugë e cila prodhon aksidentet më të mëdha në Republikën e Shqipërisë. Po çdo bëhet ajo zgjerohet ajo rrugë. Ajo ministri, pra rehabilitimi si konsideroni, do zgjerohet, rehabilitim, do shtrohet asfalt? Rehabilitimi i rrugës nuk do të thotë të zgjerosh apo të shtrosh asfalt, do të thotë që mbi gjurmën e vjetër ti të ndërtosh një rrugë të re. Siç e thash, si do zgjidhen, si e mendojnë që do zgjidhet problemi i rotondave të gjithë ku të gjëndura në këtë rrugë. Jo, jam dakord me këtë, por... Do jetë komplet një rrugë re mbi gjurmën e vjetër. Kam një shqetësim tjetër, si qytetar dhe si përdorues i asaj rruge. Si do jetë qarkullimi ndërkohë që do punohet? Ajo pjesë është një nga akset më të frekuentuara. Ajo është diçka që ne e zgjidhim, sepse fillimisht ne kemi vënë në dokumentacionet që do bëhen në rrugë dytësore të parat. Po? Pra, ndërkohë që rrjedha e trafiku do vazhdoj që ndroj në gjurmën ekzistuese, do bëhet rruga dytësore, pra ajo rruga nacionale, nga të cilët të gjithë qytetarët do kalojnë pa pagesë, dhe më pas do të nisë ndërtimi i rrugës së re. Një pyetje që ka të bëjë me tenderin. Në rast se asnjë prej kompanive nuk preferon ta marrë me këtë kostot, çfarë ndodh? Bëhet tender i ri apo ju jeni besim plot se do ketë interes? Për çfarë keni fjalën me këtë kosto? Sepse nuk është kosto vendimtare, ne nuk vendosim kosto, ne kemi bërë vlerësim. WBIF-i, Hill, kanë nxjerrë një vlerësim. Kjo është pyetja, zonja ministre, sepse unë me njëherë them, pse kjo është shifër 1.2 miliard, sepse ka ndërkohë një kompani mund të vijë të thotë, për shkak një kompani, supozojmë, po e marrë si shembull, kineze, që ka një kosto dhe më të ulët të krahut punës, mund të thotë, unë e bëj për 700-800 milion euro atë rrugë. Atëre, si që unë e thasht, kjo është një shifër e dalë nga studimet e fizibilitetit të bëra nga dy kompani shumë serioze, të cilat përputhen shumë me njëra tjetrën. Nëse do vi dikush dhe do japi një ofertë më të ulët financiare për ndërtimin e rrugës duke respektuar parametrat, atëherë i bie që do preken të gjithë parametrat e tjerë, pra do ulet tarifa e pagesës, do ulet garancia, pse jo? Megjithatë, duke pasur këto dokumente, janë dy, pra, kemi një opinion të dytë. Duke pasur këto dokumente që përputhen, shifra për të ulur investimi është mund të ndodhë pak në perceptimin tim. Por në çdo rast, nëse do të ndodhë, do sillte ulje pastaj të gjithë. Po nëse rritet investimi është në kostën e kompanisë. Jo, ky është një tavan. Ky është një tavan. Ky është një tavan që ne kemi vendosur që kosto i investimit sipas të dy studimeve është rreth 1.2 miliard euro. Zonja ministre, kur flisim për korridorin blu, jam dakord që nga Miloti deri në Vlorë tashmë, sepse edhe me bypassin e
e Thirit, ne kemi të kompletuar aksin, por nga Miloti deri në Shkodër është një aks, një pjesë e tërë, ose deri në Velipoj që është pothuajse është një sfidë radhës. Është që do të thotë është një korridor i papërfunduar apo jo? Ka një projekt edhe për këtë pjesë? Jo, ne nuk e kemi një projekt për këtë pjesë. Jo për këtë tender që po flasim, por a e keni menduar sepse kur flisni për korridorin blu, paktën edhe nga kryeministri kanë dëgjuar, bëhet fjalë që nga Velipoja deri në Saran. Është vërtet. Çfarë, si do jetë kjo pjesë tjetër e këtij korridori? Absolutisht, domethënë ne i kemi studimet, jo projektet, duhet jemi të qartë për këtë projekt i detajuar është diçka tjetër, ne i kemi studimet dhe për vazhdimin e korridorit, ky është segmenti më i madh i korridorit dhe në këtë e kemi thënë që në territorin shqiptar këto 115 kilometra janë pjesa më e madhe e korridorit, pasi segmentet e tjerë pak a shumë disa do të shtohen në veri apo disa do të ndërlidhen në jug, si që është rruga Leva në Vlorë, apo më pas bajpasi Vlorës, e tjerë, pra ka në jug ka një zhvillim, mbetet për të vazhduar në pjesën e veriut dhe pa dyshim kjo është sfida e radhës. Kur sot në parlament kërkuat cilët janë ekspertët e Partisë Demokratike le të dalin, më sa kam dëgjuar ka folur zoti Basha, zonja Tabaku, zoti Teliti për këtë mega afer korruptive, siç e quajnë ata. Atëherë unë nuk besoj që zoti Basha apo zonja Tabaku apo zotrinë e tjerë janë ekspertët e infrastrukturës së Partisë Demokratike. Ata pyesin se kush janë ekspertët që e kanë bërë këtë gjë dhe unë e thash se kush janë ekspertët. Hill International dhe konsorciumi. Ndërkohë, ata duhet kenë disa ekspertë se nuk ka mundësi që të dalin dhe të flasin me këtë lloj kompetence e cila është një disinformim nga A-ja tek Z-ja për popullin shqiptar dhe të thonë që ekspertët e kam dëgjuar ta përdorin, kam dëgjuar këta zëdhënësit, ta përdorin dhe të thonë ekspertët tanë thonë se. Tani këta ekspertët që thonë se, si që themi ne që ekspertët tanë janë këta zotrinjt, që kanë bërë këtë material dhe e kanë marë për sipër, do shta të shfaqen dhe këta ekspertët e tjerë dhe të thonë se ku është afera korruptive këtu. Tani unë ju përgjigja në parlament, sepse parlamenti është fortoria e popullit. Ju përgjigja në parlament, ndoshta edhe me gjuhën politike, që tashmë ky debat meriton, se ky nuk është më debat teknik, është bërë debat qesharak. Tani unë them që është 0.075 euro për kilometër, ti dele thua që është 17.5 për udhtim. Do me thënë, janë, nuk kanë krahasime, kanë parë ca krahasime interesante fare. Njëri nga, nuk e mbaj mend as kush ishte, tha që ne morëm një kredi për bypassin e Fierit dhe kjo rruga kushton 6 herë më shumë se bypassi Fierit. Më falë, bypassi Fierit është 22 km. Kjo rruga është 115 km, ndërkohë që... Po ata i referohen faktit që një pjesë është gjurmë ekzistues ose rrugë ekzistues, ata e pjesë tjetër ata është... Ata e din shumë mirë se kujt i referohen. Unë nuk besoj që asnjë nga ata ka ndonjë iluzion për gjurmën ekzistuese, e cila do jetë komplet një rrugë e re dhe gjurma po i referohen dhe njerë Egnatjes së Qezarit. Me gjitha të, zonë ministre, ju sot keni hapur tenderin në Mosgaboj dhe mbyllet në fund të shtatorit, apo jo? Që duhet pra një kompani e madhe duhet paraqitet deri në fund të shtatorit. Cili është hapi i radhës dhe kur nisin punimet, pra dhe kur është parashikimi që ju si qeveri në fund fundit gjithë ne jemi të interesuar që rruga të dorëzohet sa më shpejt? A, atëre, kjo është absolutisht nuk është në dorën e juaj, por do ketë një kusht që brenda këtij afati të përfundojë? Jo, është në dorën e qeverisë shqiptare që të qëndrojë punëve në kokë dhe të mbarojnë në afat. Këtë nuk e heqim dot si përgjësi nga supet tona. Thjesht do desha t'ju thoja që në fund shtatorit ne mbyllim procesin e garës. Dhe më pas fillon pjesa e vlerësimit, e cila është edhe ajo një pjesë e rëndësishme, flasim për detajet shumë të teknike, detajet shumë të financiare, do jenë implikuar prapë të njëjtët ekspertë, të cilët e kanë ekspertizën që duhet mbështetur për qeverinë shqiptare. Dhe unë besoj që të kemi mundësi që deri në fund të këtij viti të jetë lidhur kontrata. Mbas lidhjes kontratës është faza e dizenjimit të projektit dhe ashtu siç e ka ligji, kanë muajt e tyre të kohës për të ngritur kantieret. Problemet me shpronësimet janë zgjuar? Problemet me shpronësimet
Apo ka e nëse ato fatkesish kanë qenë gjithë një... Pikërisht, por duke qenë se gjurma e rekalon në toka bujqësore dhe jo në zona të banuara, shpronësimet janë shumë më të thjeshta dhe pa problematika nga ato që zakonisht hasim kur kalojmë në zona të banuara. Projekti do të ketë dy faza dorëzimi, në 2024-ën një fazë parë e këtij projekti dhe në 2026-ën total. Siç u thash, mos harroni faktin që është në përfitim të investitorit që projektin ta dorëzojë sa më parë për ta bërë operacional, kështu që trafiku të fillojë dhe ai të ketë mundësinë e kthimit të investimit më parë, duke qenë se ligji i lejon vetëm 35 vite koncesion. Meqense jemi tek politika e rrugëve, më lejoni të bëj edhe 2-3 pyetje në raport me projektet që ne kemi. Për shembull, rruga e Arbrit është në përfundim e sipër, është e garantuar mbyllja përpara zgjedhjeve, se kam dëgjuar që zgjedhjet do bëhen në muajin prill, ta përshtypen para prillit është vështirë ta kapni sipër. Unë kam dëgjuar në maj. Tani po e dëgjoj këtë prillin. Do të varet nga presidenti, gjithsesi po. Në çdo rast. Në çdo rast prill, maj aty jemi. Në çdo rast, ju e dini dhe unë insistoj këtë gjë dhe çdo herë që dalim me kryeministrin në dalje publike, unë e them dhe ai më thot, "Jo, se nuk është kështu, do ta bëjmë ndryshe." Pra, ajo rrugë ka një afat kontraktual i cili nuk përfundon tani, megjithatë, në të dyja vizitat që ne kemi bërë në kantier bashkë me kryeministrin, kompania është zotuar që do të dorëzoj në pranverën e 2020-ës. Për të thënë 2021-shit. Pranverën e 2021-shit. Për të thënë të drejtën, e zuria është shumë e mirë në rrugën e Arbit. Tunelet kanë pothuajse përfunduar, përveç tunelit Murizit, i cili nuk kemi asnjë të fshet, ka kompleksitet gjeologjik shumë të madh. Është dashur të bëhen disa ndërhyrje, ndryshim projekti, bypassim etj. Traseja është e përfunduar e gjitha, një pjesë e mirë ka nisur shtrimin dhe asfaltimin, pra le të themi është një vepër e cila po ecën me ritme të shpejta, me seriozitet dhe unë besoj që ne do kemi mundësinë që ta shkelim verën e vitit tjetër. Gjithsesi ju në qeveri ose dhe qeveria tjetër besoj është një vepër që i mbetet popullit shqiptar. Bypassi i Vlorës, meqense e di dhe këtu që kanë nisur punimet, ka një afat? Atëre, bypassi i Vlorës ka një afat tjetër. Ne duam të kapim sezonin veror 2021. Bypassi i Vlorës ka qenë në fjetje për shumë vite, ka qenë i bllokuar për shkak të shpënësimeve, për shkak të një projekti deri diku që sharak, që kalon të përmes varezave me një urë të çuditshme, një liqeni që kërkon të arsye një investim për bërjen e këmbëve të urës e çuditëra të tjera, kështu që pas zgjidhjeve teknike që i kemi dhënë me grupin e Këshillit Teknik të ARSH-s, kemi arritur që të nxisim punën në atë kantier. Unë kam qenë para pak ditësh dhe më duhet të them krenarisht që nga 2% që kam gjetur në majin e vitit kaluar, sot jemi në 37% të ecurisë të punimeve. Dhe me këtë ritëm, unë do të shkoj prapë në Korik, pasi i vizitoj shumë shpesh kantieret, dhe jam e sigur që ju të shikoni me sy tuaj e curin dhe vitin tjetër në verë, ata që kanë dëshirë të shkojnë në Sarant apo Dërmi, nuk do të kalojnë më përmes Vlorës duke krijuar trafik, duke krijuar ndotje në ambient me gazin që lëshojnë makina dhe do rilën ata pushues që duan të rinë në Vlorë të qetë. Zonja Ministre, ka një pyetje sa herë që flitet për rrugët, a do ketë rrugë të tjera që do të bëhen me pagesë? Për shembull, këto janë akse të reja, për shembull, rruga e Elbasanit, pra rruga Tiranë-Elbasan, që është një rrugë, një autostradë shumë e mirë, kemi bypassin e Firit, gjithashtu edhe një bypass shumë i mirë. Janë disa rrugë të kompletuara dhe pyetja e qytetarit me drejtë është, do jenë me pagesë një ditë këto rrugë apo jo? Pyetja e qytetarëve është e drejtë, qytetarët duhet dinë vetëm diçka. Që kur ka rrugë alternative, rrugët e shpejtësisë, pra të kategorisë A dhe B, të shpejtësisë lartë, janë të planifikuara për pagesë, por kur janë planifikuara për pagesë, ne i njoftojmë paraprakisht, nuk e themi mbasi rruga ka përfunduar që atje do shkojmë të vëmë tra në fjerë. Kështu që kjo është një gjë që nuk do ndodhi. Pra, ky është një projekt i cili nis me pagesë. Pra, por jo bypass i Fierit apo ku diun, bypass i Lorit pa pagesë. Nuk është në planet tonë. Okej, okay. Është bazë të dushin një
Një lajm i mirë, jo pse rrugët me pagesë janë herezi, po gjithsesi duhet parë. Jo, nuk bëhet fjalë. Rrugët që janë ndërtuar. Absolutisht. Rrugët që janë ndërtuar, që janë në buxhet të shtetit, rrugët që mbahen nga shteti dhe gjithçka tjetër e tillë, rrugët që janë funksionale sot, askush nuk do të çohet në mëngjes, shkoj të vej një trak, jo, do ishte abuzive, nuk ka shanse. Dua t'ju pyes pak përderisa pak a shumë ju e sqaruat çështjen e tendrit, do kemi mundësi që kur firmat jenë konkrete dhe të kemi një fitues, besoj do na lejoni që t'ju intervistojmë sërish zonë ministre, por doja t'ju pyesje pak për situatën e fluturimeve nga rina si duke lidhur pak me COVID-19, se ka shumë qytetarë që janë të çudit të kaotik, sepse ne shohim që ka linja që vinë në Rinas, por nga ana tjetër qytetarët e kanë të ndaluar ose të nuk u lejohet kalimi në vendet e BE-s, të paktën për një periudhë. Ka një informacion të qartë për këtë, zonë ministre? Unë besoj që askush jo informacion, po askush nuk e ka një ide të qartë të ecurisë dhe të vazhdimësisë të situatës gjatë Covidit. Ashtu si që e dini shumë mirë në të gjithë botën, jo vetëm Shqipëri, me njëherë pas hapjes, pra pas lehtësimit të masave, për arsye shumë të rëndësishme, si që është ekonomia, psikologjia e qytetarëve dhe gjithçka tjetër, ka pasur një rritje të numrave në të gjithë Europën. Dhe duke pasur rritje të numrave të gjithë Europën, mbetet në diskrecionin e çdo shteti të vendos strategjinë. Në rastin e shteteve të bashkimit Europian, duke qënë se janë një funksionojnë pre në vendimari, në disa nga vendimarjet, si një trupi vetëm, ata kanë vendosur që të përzjedhin një listë të vëndeve me të cilët kanë shkëmbim uthtarësh. Vëndet e tjera kanë kufizime të tipit që po pa tjetër në Shqipëri vinë pothuajse të gjitha linjën dajrore, unë di që gjithë skedula është këtyrë, por ama avionët vinë plot, pasi po kthehen shqiptarët që jetojnë në diaspor, për të parë familjarët e tyre për të kaluar verën në shtëpi, ndërkohë që avionët që nisen nga Tirana nuk ikin në kapacitetin e tyre të plot, pasi ekzistojnë këto kufizime. Pas që në ministri kishit marrë masa të rrepta strikte për COVID-19, por në aeroport, janë këto masën sepse vinë shumë avionë dhe ministre? Absolutisht, masat nisin 100 avion. Dhe si bërni këto, sepse kam për shtypjen një matje temperature, ndoshta mund mos mjaftoj apo jo? Atëre, i gjithë protokolli në transport, qoftë ai detar, qoftë ai ajror, apo qoftë ai toksor, miratohen nga Ministria e Shëndetësisë si shkuptohet. Pra, është në fushën e tyre të përgjegjësisë që ata të vendosin se kush janë masat parandaluese. Maskat, dorezat, antiseptiku për duart, apo edhe matja e temperaturës, apo ka një formular që çdo udhëtar i cili arrin në Republikën e Shqipërisë duhet plotësoj me gjitha dënat dhe si që e dini, vetë deklarimi është një përgjegjësi ligjore. Edhe qytetarët e shtetësisë huaj? Të gjithë. Të gjithë e kanë. Të gjithë. Pra, brenda avionëve shpërndahet para se të arrinë në Shqipëri, shpërndahet një formular nga Ministria e Shëndetësisë, ku përveç të gjitha dënave personale, adresës, emrit mbi emrit, adresës, telefonit e tjerë e tjerë, kërkohen dhe disa dëna mbi shëndetin, i cili plotësues, pra qytetar udhëtues duhet i plotësoj me përgjegjshmëri dhe të tregoj të vërtetën, nëse e ka kaluar, nëse ka shenja, matë temperatura, pra merren të gjitha masat e mundshme edhe për të pasur më pas një gjurmim nëse do të dalë një rast. Me që jemi tek aeroportet, ju keni hapur ose paktën kryeministri po edhe ju keni diskutuar për disa aeroporte, i Kuksit, i Vlorës, i Sarandës, por nga ana tjetër është një kleçkë e madhe që koncesionari që ka Rinasin ka le të themi të drejtën në gjithë territorin e Shqipërisë që nga asnjë aeroport tjetër të mos fluturohet për derisa kohë do të ketë të drejtën e koncesionarit. Ku është kjo se? Kush ka qenë koncesionari që në fillim me kompaninë? Jo, që nuk është e vërtetë. Atëre, tashmë nuk e kemi këtë lloj problemi, ne prandaj edhe kemi hapur. Se ka mbaruar afati, zonë ministre? Patjetër. Monopoli ka rënë në vitin 2016, në qoftë se nuk gabohem, në një, jo, monopoli. Po. Pra, kontrata u shty pikërisht për shkak të rënjes së monopolit. Pra në vitin 2016, nëse nuk gabohem, ministria Gjinasto dhe ministria Metaj atëre kanë firmosur shtyrjen e kësaj kontrate duke i hequr koncesionarit të Rinasit të drejtën e ekskluziviteteve. Pra monopolin e fluturimeve. Koncesionari? Jo.
Dhe Shqipëria është e lirë të ndërtoj çdo lloj aeroporti. Po tjetër, po pse e kemi hapur këtë garën e Vlorës, Emir Kuksi, se Kuksi është në ecurie sipër, pra dhe do përfundojmë më shpejt, nuk diskutohet se është më i vogël. Po për aeroportin e Vlorës, ka diçka konkrete, ishte një projekt pak më Ka konkrete, ka konkrete. Aeroporti i Vlorës është një nga ëndrat e qeverisë shqiptare për tu realizuar dhe ne kemi nisur procesin. Kemi hapur garën dhe pikërisht 12 ditë para mbylljes së garës, ku kishte një interes të lartë, më besoni për këtë, sepse ne pam të gjithë përgjigjet dhe pyetjet që shkëmbenim me të interesuarit, me kompanitë e mëdha të interesuara për këtë aeroport. 12 ditë para se të hapej gara, pra të mbyllej gara dhe të hapeshin ofertat, gjithçka u mbyll për shkak të Covidit. Kështu që ne e kemi pezulluar atë proces dhe në moment të normalizimit, duke qenë se aviacioni është fusha më e goditur nga Covidi absolutisht, në moment të normalizimit ne do të rikthejmë garën në stadin ku mbeti. Pra jo duke e nisur nga e para, po në 12 ditën e fundit për të hapur më pas ofertat. Kështu që Vlora është një projekt i cili ne shpresojmë shumë që kjo pandemi të kaloj. Sa kompani kanë marrë pjesë në garë? Mbi 6 kompani, të cilat ishin europiane, jo vetëm europiane, kemi pasur edhe kompani tjera italiane, kompani gjermane, kompani indiane, mbaj mend jashtë Europe, edhe disa kompani tjera. Dhe kjo është një garë, si do funksionoj si në rastin e kësaj rruge, pra kompania merë ekskluzivitetin e aeroportit duke dhënë të gjitha shpenzimet, apo do ketë një PPP në këtë rast? Jo, nuk ka PPP asë në këtë rast, është një koncesion i pastër. Si në rastin e kësaj rrugë? Për sa vite? Për 35 vite së gjitha koncesionet. Me që jemi drejt fundit, do doja t'ju pyesja pak edhe për qeverinë, është shumë shpejt do mblidhet edhe mos gaboj asambleja e Partisë Socialiste, do zgjidhen strukturat, fitet shumë për ndryshime në kabinetet, të cilat mund t'jenë në funksion të zgjedhjeve të ardhshme, i tremben i këtyre ndryshimeve, zonja? Unë personalisht? Po. Jo, absolutisht jo, pasi unë jam mësuar që të jap në këtë qeveri në të gjitha pozicionet. Pra, unë vi nga pozicione ekzekutive gjatë gjithë kohës, dhe për mua të qenit minister nuk përbën asnjë privilegj tjetër përveç se më duhet të punoj, të bëj punën, të dorëzoj projektet, të kap afatet, të realizojmë atë që themi dhe mos të lëmë vetëm fjalë në ajër. Kështu që unë nuk i trembem asgjëje pasi këtë punë që bëj këtu e kam bërë përpara në një sektor tjetër që ishte aviacioni apo dikur në pushtetin lokal. Nuk jo, e kam bëj këtë pyetje se zakonisht kryeministri Rama ose lideri i partisë suaj ka një taktik që ministrat më të fortë në fillim të fushatës i çon i heq nga digasteri dhe i çon në për zona elektorale. Ku është më e fortë Belinda Balluku, në ekzekutivë apo në Partinë Socialiste? Personalisht unë jam menaxher dhe njoh ekzekutivin. Por ama, unë kam kaluar pragun në Partisë Socialiste në 2006 dhe e them shpesh që aty mbaj mend që kam takuar Gramoz Ruçin, përnderin tim të madh, Fatmir Xhafën, Erion Braçën, Blend Klosin, Bashkim Fino, pastaj shumë të tjerë kanë ardhur dhe pas meje, por kjo s'do të thot asgjë. Kështu që unë jam pra do jeni një person që punon në ekzekutiv, po pa tjetër, kam qënë gjithmonë angazhuar në fushat dhe do jem sërisht e angazhuar në fushat. Me thënë, por nuk i frigohem asgjëje. Për mua, të jesh minister është një privilegj, sepse të regon besimin që merë nga qeveria shqiptare, nga kryeministri, por nga ana tjetër është një detyrë si gjithë të tjerat. Dhe unë detyrat e mia i marë kudo që jam shumë seriosisht. Dhe një pyetje e fundit për debatin mjaft të debatuar, listat hapura, listat mbyllura. Për kë version është preferon më shumë ministra Balluku? Sepse lista e hapur në një farë mënyre është një lloj vajtje drejt për drejt te publiku. Mund të jeni në 15 veta në listë dhe Zonja Balluku mund të jetë ta zënë në vendin e 7-8 në listë, por mund të votohet më shumë ose e kundërta. Mund mos jem fare në listë, sepse të bësh jo një sekond se të bësh fusha e angazhuar një nga ministrat më të forta të qeverisë dhe nuk është në fushat, mund besoj se nuk do jeni në listën e. Por nuk ka lidhje me nëse duhet të jesh në listë apo jo. Për mua, të bërit fushat
nuk ka lidhje nëse jenë në listë. Unë jam njerëz me cilët kam vite që punoj, që nuk kanë qenë pjesë asnjë liste dhe janë aq vital dhe aq të fort gjatë fushatave elektorale, që do të kishte zili çdo deputet. Nuk varet, partia është forcë vullnetare, është diçka që ti e zgjedh se do ta bësh dhe nuk ka asnjë lidhje me listat. Nuk varet puna dhe kontributi yt nëse do jesh në listë apo jo. Përsa i përket listave të hapura apo listave të mbyllura, do ta lë këtë debat që ta zgjidhin deputetët dhe parlamentarët. Pasi është një debat i cili ndoshta ata që kërkojnë listat e hapura kanë dhe të drejtë. Pasi listat e hapura do ketë vlerë si cili kandidat, le temi. Kështu që, por nga ana tjetër, sistemi ka funksionuar edhe ashtu si që është sot. Kështu që ky është një debat që unë nuk do desha ta përzija në profilin tim ekzekutiv për momentin. Zonja Ministre, ju falenderoj për këtë intervistë dhe sqarimet në raport me aksin mjaftë rëndësishëm Milot Fier. Si që thash, do kemi mundësi që ta diskutojmë sërish në funksion dhe informimin publik. Faleminderit edhe një herë. Shpresoj dhe unë, ju falenderoj shumë për kohën. Mirupafshim. Mirupafshim.